Mirëmëngjes dhe përshëndetje të gjithëve, një ditë të mbarë, jemi pikërisht në të shtunën e 22 shkurtit, pikërisht është një ditë fundjavë, një ditë pushimi ndoshta për një pjesë të madhe, shpresojmë që të jetë një ditë e bukur edhe të jetë një ditë relaksuese ashtu edhe sikur dita e nesërme. Jemi në fundjavë tashmë dhe në fakt të shpresojmë që edhe nga lajmet dhe informacionet të cilat do të vinë ditën e sotme të jetë disi më e qetë situata pasi vërtet gjatë kësaj jave kemi patur lajme dhe informacione të bollshme, ndoshta shpeshherë për të zgritur nervat edhe shpeshherë edhe për të acaruar, por edhe ngjarje të interesante, zhvillime interesante të cilat mbeten të bukura. Ndërkohë që deri dje ka qenë një ditë me shumë zhvillime, do doja ta theksoja, fakti që Venizelos ka qenë në Tiranë, patjetër që ka patur edhe shumë takime me të gjithë, po themi, rangu më të njohur të institucioneve në vendin tonë. Po ashtu kemi patur deklaratë të Lallës ditën e djeshme të prokurorit të përgjithshëm, por edhe për sa i përket situatave të ndryshme të ndryshimeve që janë bërë, bie fjala, një nga situatat më të bukura ditën e djeshme është lungomare, sepse mendoj që fakti që Vlora do të marrë një tjetër sy, mendohet që të bëhet një tjetër qytet, të ndryshoj për te asaj se çfarë ishte ndërtuar, besoj se është gjë interesante. Për shembull, meqenëse jemi te lungomare dhe është një nga ato lajmet e bukura, është studia fituese e projektit për ndërtimin e shëtitorës lungomare, e cila është zgjedhur ditën e djeshme. Zëvendës kryeministri Niko Peleshi ka deklaruar se ndërtimi i shëtitorës do të realizohet shumë shpejt, ndërkohë që në fillim të vjeshtë do të nisin edhe punimet. Në vendin e dytë, juria ka renditur studion HHF dhe në të tretin projektin LUC e Parisit. Gjatësia e lungomares është 5 kilometra nga pylli i Sodës tek plazhi Ranor i vjetër dhe deri tek tuneli në ujë të ftohtë. Lungomare pritet të përfundojë në verën e vitit 2015. Pra të vitit që vjen, dhe parashikon zgjerim rruge, rehabilitimin e plotë të shëtitorës me një vizion të ri, ku do të përfshihet porti turistik dhe shumë ndërthurje hapësirash dhe relaksi panoramike, gjithmonë për të shijuar pikërisht detin. Ndoshta në të gjitha kronikat e ditës së djeshme mund ta keni parë të gjitha projektet të cilat ja shpalosur përsa e përket lungomarës. Si thash, mbetemi të gjërat e bukura, në aksin rrugor Laç-Milot ka përfunduar rekonstruksioni i rrugës dhe trotuarve, me një investim të konsiderueshëm akorduar një vit më parë nga qeveria Berisha kanë përfunduar punimet në aksin rrugor Laç-Milot, në ndër rrugët më problematike prej shumë vitesh, janë afër 9 kilometra të cilat ishin kthyer në makt për drejtuesit e automjeteve që përshkonin në këtë aks nga Laçi në Milot. Falë investimit dhe përfundimit të punimeve, një numër i madh banorësh të kurbinit tashmë kanë gjithë potencialin për një vizje të rësisht me parametra bashkohor. 348 milion lekë të re investuar në këtë segment me një volum investimesh si në ndërtimin e disa veprave të artit, kanalizime, mure dhe barira mbrojtëse trotuare, sinjalistik e tjerë. Të tjera informacione të cilat vinë nga dita e djeshme, të ngelemi pak tek diskutimin mbi toponimet, që është folur pra të gjetet një zgjidhje teknike bushati Venizelos sipas ligjeve ndërkombëtare. Çështja e toponimeve një nga problemet më madhore me Shqipërinë dhe Greqinë, besoj se gjithë dhe ju kujtohet fakti se sa problematike ka qenë për të kaluar nga një anë në tjetrën të kufirit me Greqinë, do të zgjidhet në përputhje me standardet kjo çështje me standardet ndërkombëtare, çka do të thotë se shqiptarët që kanë në shtetin fqinë do ju duhet të ribëjnë pasaportat. Kjo ka qenë mënyra mbi të cilën ka rënë dakord ministri jashtëm Ditmir Bushati dhe homologu i tij grek Evangelos Venizelos. Kemi gjetur gjuhën e përbashkët në parim për të konsideruar çështjen e toponimit si një çështje të karakterit të qartë teknik dhe si një çështje e cila për sa na takon do të adresohet në përputhje me standardin ndërkombëtar të aplikueshëm në këtë fushë, duke respektuar në këtë mënyrë të drejtën ndërkombëtare, integritetin territorial të dy vendeve, parimin e fqinjësisë së mirë dhe duke i shërbyer qytetarëve, të cilët do të korrin benefitet nga ky mirëkuptim mes dy qeverive, i cili do të përkthehet në nivelin teknik nga një marrëveshje më e detajuar, është shprehur Bushati. Do punojmë shumë shpejt në mënyrë produktive që t'u japim zgjidhje problemeve që kanë lidhje me njerëzit dhe me lëvizjen e tyre të lirë. Me kënaqësi vura re deklaratën e zotit Bushati se në çështjet e tilla si ajo e toponimeve nuk ka dimension politik dhe asnjë paragjykim, por ka një respekt të plot sa i përket suverenitetit territorial dhe marrëdhënieve të palëshe. Pra, kemi një bazë të shëndosh politike mbi të cilën mund të zgjidhim këtë problem teknik sipas praktikave ndërkombëtare, është shprehur Venizelos. Një pjesë e deklaratës pasi ndoshta në vazhdimsi edhe pjesët më kulmuar
konsumuese do të gjeni edhe në rrjetet kryesore të gazetave. Ashtu si në çdo analizë të prokurorisë në rrjetet kryesore, kur prokurori Adratik Lalla nuk ka munguar në analizën e prokurorisë së Tiranës, Lalla ka vënë në dukje problematikat që hasen nga prokurorët, por një të njëjtën kohë ka kërkuar me shumë impenjim nga këta të fundit. Sipas numrit 1 të akuzës gjatë 2013-s, është shtuar numri vendimeve për mos fillim të hetimeve, ndërkohë që vijet e re rritje kallëzimeve dhe referimeve për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Ndërsa në analizën e prokurorisë së apelit, kreu i prokurorisë së përgjithshme ka paralajmëruar ashpërsim të masave të dënimit për krimin ekonomik dhe korrupsionin. Lalla ka thënë se krimi ekonomik është problem shqetësues për vendin, ndërsa pritshmërim ndaj organit të akuzës janë më të mëdha në këtë drejtim. Kreu i prokurorisë nga ana tjetër u ka kërkuar prokurorëve të apelit kontroll të vazhdueshëm mbi prokurorët e shkallës së parë që kanë në juridiksion. Besoj se ka qenë disa nga lajmet kryesore, por pa mbetur pa lënë jashtë faktikisht disa nga deklarata që kanë ardhur ditën e djeshme nga Partia Demokratike. PD-ja, Partia Demokratike dje shprehur se mazoranca po rrezon shtetin. Grupi i Partisë Demokratike do të rishojë qendrimin ndaj kuvendit. Grupi parlamentar demokrat paralajmëron në shikim të qendrimit të tij në raport me kuvendin. Deklarata vjen nga kreu kuvendor i PD-s Edi Paloka në përgjigje të zëvendësimit të një dite më parë të parlamentit për shkakimin e kreut të ILDKP-s Zana Xhuka dhe emërimin në vend të saj të shkëlqim nga anaj. Si pas Palokës, kjo mazhorancë erdhi në pushtet që të rrëzoi të gjithë shtetin, ndërsa akti i djeshëm, i pardjeshëm në më sakt nga dita e sotme, i shumicës Rama Meta kishte edhe një akt marrë personale të kryeministrit ndaj Zana Xhukës. Kjo është deklarata që vjen nga dita e djeshme dhe nga Partia Demokratike. Ndërkohë që, si që thash, është më së shumti shumë informacionet të tjera, do të gjeni edhe në oranews.tv, cili është website-i jon, të cilë mund të vizitoni në çdo kohë, dhe pa tjetër mund të shikoni edhe transmitimet direkte të televizionit. Neve do të dalemi këtu për të shkuar në titull kryesor të gazetave në këto momente, për të shoqëruar kafen e mëngjesit me gazetat të cilat besoj se shumë kush i dëgjon dhe ka kuriozitet të dëgjojë për çdo mëngjes. Ndaj, ju ftojmë me kënaqësi pas pak të shkojmë në titull tyre kryesor. Do të shkojmë në leximin e shtypit të ditës për këtë mëngjes të sotëm, duke sjell disa nga gazetat kryesore të cilat dalin në tregun e vendit tonë. Gazeta Shqipë sjell si kryeartikull zhduken toponimet e çamërisë. Ministrat e jashtëm të Greqisë dhe Shqipërisë premtojnë zgjidhje pa implikime politike të problemit të toponimeve në pasaporta. Çfarë parashikon marrëveshja në Paris mes Bushatit dhe Venizelosit? A do të pranoj Berisha një prokuror të huaj për 21 anarin nga Andrea Stefani në faqen në 9. Emrat, fotot dhe historit e konkurentve të Big Brother 7 nga reality show i këtij programi. Torturohen, vriten dhe digjen për pazaret e drogës, policia zbardh krimin e dy fishit në Durrës, historia e viktimave dhe vrasësve. Shifrat, në çdo 24 orë ndodh një krim i rënd, aksidenti përmbyset autobusi dhe jetë të plagosur në faqen e 6. Gjiknuri privatizimi i Alpetrolit, kriteret e reja në faqen 4. Bulevardi i Ri i Vlorës fiton një studio belge në faqen në 4. Romani Besnikëria shqiptarëve si një virtyt te guri i gjarprit. Basha kërcënon e emër të qindra mira protestuesve opozita, për më shumë në një deklarat në faqen 2. Studimi nënat që punojnë dijen dy fishë fajtori në faqen 17. Histori, trashëgimia Pangallos dhe qëndrimi grek ndaj çamërisë. Ukrainë dorëzohet Janukovic pranon zgjedhje në faqen 16. Do të shkrimë tek një tjetër e përditshme, është gazeta Koha Jonë, e cila sjell si kryeartikull Topalli apo Josefina? Pse heshti kryetarja e parlamentit dhe ish numri 2 në Partinë Demokratike, Selia Blu ka nevojë edhe për PD-n e Bashës, por edhe për PD-n e ish numrit 2. Propozimet e reforma e pensioneve garanci për brezat e arshëm. Reportazh, pazari i Korçës, dy shekuj tradit që po shuhet nga Albana Çakshiri në faqen 10. Në foto, kryetari i kuvendit Ilir Meta dje gjatë takimi me ministrin e jashtëm të Greqis Evangelos Venizelos, i cili ndodhe për një vizit dytore në Tiran. Për plaset autobuzi dhe jetë për plagosur, ato të hiqen autobuzet si furgonët në faqen 8. Reforma, dritari i qeveris 5 prioritetit kryesore të kabinetit Rama.
Intervista Riselda Sejdia, baleti Risi Mulin, tashmë për te kufive. Komisioni emërimet në polici për do të rishet nga kërkesa për shish dhe shkëbë, penalitetet rregullat e reja për patentën dhe mjetet. Speciale në natë famshme që kanë adoptuar fëmi, lista 10 qytetet ku konsumohet më shumë marijuanë. Do të shkrim tek një tjetër e përditshme, është gazeta Shekulli, e cila sjell si krye artikull Odiseja i vrau për të mos paguar paratë e drogës. Krimi horror te Ishkëneta, 20 vjeçari Gazep Pili rrëfen se çfarë ndodhi te shtëpia e kushuririt, si i hoqën kufomat dhe i doqën në rrugë. Nga Nikoleta Kovaci në faqen 4 dhe në faqen 5. Invamula, mbrëmje gala për fëmijët dhe surpriza me Besën. Intervista ekskluzive pas suksesit të sopranës në operën e Vienës, Besa do të sjellim diçka të re në faqen 14 dhe në faqen 15. Banka Botërore të rritet mosha e daljes në pension. Raporti rekomandimi publikuar në Bruxelles për shkak të pamundësisë për shpëtuar skemën e sigurimeve. Garni Lamagnani në faqen 7. Targat e makinave me chip që spionon te rrugorët, ndryshojnë rregullat e patentat dhe kontrollin teknik të mjeteve. Testimi për lejen e drejtimit do të fotografohet. Showbiz, Gaspaja i dhuron vetes një triçikël rus të viteve 50. Personazhet e skenës dhe të showbizit nuk njohin krizë, Lori Hoxha dhe Blerin Destani pushime luksoze në Maldive dhe Ibiza, në faqen 16 dhe në faqen 17. Reality shows zbulohen banorët Big Brother 7 në faqen 18. Opinion nga Priamo Bullano, Ortakëria, Berisha, Jefferson në vitin 1991. Letra e sotme, Nasho Bakalli, tragedia apo krim kundër popullit. Koment nga Spartak Ngjela, sëmundja e vërtetuar e politikës në politikën e Berishës në faqen 9. Në të shkrim tek një tjetër përditshme, është gazeta Mapo Weekend, e cila sjell Shqipëria ishulli magjik i kanabisit. Shpërthimi i magazinave me ashash të Lazaratit alarmon policitë e vendeve perëndimore dhe rikthen Shqipërinë në listën e zezë të narkotrafikut. Qeveria e re ende pa një plan për problemin e vjetër. Komuna vazhdon luftën e ftohtë me shtetin, por deri kur? Çmimi për letërsina do të zgjedh Shqipëria më të mirin në faqen 21, Bledi Çuçi, nuk do ta presim pa fund opozitën për reformën territoriale. Shkarkimi i Xhukës PD do të rishikojmë qendrimin me kuvendin. Anjeza Shaini, kënga dashuria ime pashteshme, privatësi në faqen 19. Të tjerë artikuj, Mapo dhe gënjeshtra e mashtrimi në politik nga Joli Pango, esen, gjashmërit e të kundërtave dhe editorial, nevoja për një ram të krishterë Cezarit, ato që është Cezarit, Alfred Leno në faqen e 3. Masakra për drogën babaj, si e mësova vdekjen e Tim Biri, Marina Bregu me armisht merën vetë, nuk e lë zotit nga Mapo Lanç. Do të shkojmë tek të tjera gazeta, është gazeta Standard, e cila sjell si kryeartikull libri i panjohur, Intimiteti i Nexhmi e Hoxhës, si mëskuqe që marr safa para emberit. Speciale, një web që ridimensionon komunizmin, i quajtur si Alianca Marxiste-Leniniste, ka listuar edhe Enver Hoxhën mes katër diktatorëve që njohu bota. Pas protestës, opozita 5 kushte për konsensus, Basha Rama të reagoj Shqipëria foli. Topërimet Venizelos Bushati, çështje teknike që do të zgjidhet si pas praktikave ndërkombëtare. Ekonomi Shqipëria e nis 2014 me 405 milion euro më shumë borç. Ekzekutimi në Durrës arestohet 32 vjeçari Odise Verbovshi, i dyshuar për vrasjet. Reforma territoriale midis gjeometrisë euklidiane dhe demokracisë aristoteliane, forum në rrjetet sociale. Parlamentit Evropian, vajza e Julia Timoshenkos, Evropë na ndihmo. Gossip, Rita Ora me fustan të zi prej sateni në pasarelën e Milanos. Sociale procedura, tokat e shtetit, tarifat për të gjitha qytetet i jasa do të kushtojë 1 metër katror. Do të shkojmë tek një tjetër përditshme, është gazeta Telegraf, Alpetrol, 25 persona vjedhin 20 milion dollar. Në 3 muaj pushohen 200 punëtorë dhe 300 të tjerë do largohen brenda 31 marsit. Borxhi arrin në 31 milion dollar dhe vjedhjet e punëpunësve janë më të mëdha se fitimi i gjithë ndërmarrjes. Sëmundje profesionale lën invalid 69 naftëtar.
Skandal në Universitetin Shtetëror, pedagoga shkon në weekend jashtëtetit, studentët i merr në provim, e ëma pensioniste, ish mësuese 8 vjeçares, shteti të ndëshkoj fajtorët në faqen 7. Të tjerë artikuj, vazhdon në fimi i Feruz Matajt, urdri Mehmetit për tufëzimin dhe debatet me Palimiskëm, Spiro Kolekën dhe Rahman Hankun për metalurgjikun. Evangelos Venizelos, çështje dy pashë nuk do të na pengojnë për të mbështesin në rrugën drejt PS, banka botërore për të dalë nga kriza, të rritet mosha dhe të ulet paga e pensionistëve. Gramshi qyteti 1001 halleve, spitali pa mjek dhe ilaçe, 70% të papunë dhe dyqanet me lista borxhesh. Ndalimi tek Gazeta Tirana Observer, vrasjet makabre zbulohet autori që dojgjit dy të rinjë të arestohet dhe bashkëpunëtori ti, motivi pazaret e prishurat të drogës. Kontrollet i SHP ylli në 3 muaj zbulohen 3500 punonjës pa sigurime në faqen e 5. Opinion, optik të re për nevojat e qytetarit në qytetërimin postmodern. Bushati Venizelos kemi gjetur gjuhën e përbashkët në faqen 2. Shkarkimi i Xhukës po do të rishikojmë qëndrimin në parlament. Aksidentet Haxhinasto, rregullat e reja për lejet e qarkullimit. 200 këshilla se çfarë ushqimesh të konsumoni kundër sëmundjeve. Lungomare shpallet fitues projekti i studios belge. Via Bregdetare e Florës në faqen në 4. Dalim të gazeta Zëri i Popullit, zgjidhje për të gjitha çështjet e hapura midis dy vendeve. Ministri Bushati takon homologun grek Venizelos Meta për shpëtimin e agjendës evropiane prioritet kryesor. Lungomare Rama projekti që hap si parin e rilindjes për Vlorën. Gjiknuri Alpetrol drejt privatizimi, sondazhi i NDI-s, shqiptarët më optimistë se sa një vit më parë. Haxhinasto reformë në transport për të rritur sigurinë e qytetarëve. Liria e medias parësore për qeverinë, Beqaj, spital të ri rajonal për qarkun e Fierit. Operacioni i rikthen shikimin Velia i vizit në spital 19 vjeçarit. ISHP zbulon 2100 subjekte informale, 3450 punonjës në të zezë. Shkrim tek Gazeta Gol, kuksi kundër flamurtarit nuk ka premje, gjoka qanë në mungesa. Trajneri Kastrioti dede do vetëm bjetesën, por është luftë e ashpër. Teuta në transfertën e Laçit, duelit i mungojnë Yldi Erion Vuçaj dhe tifozët Dursak. Soçi 2014, Mahillis skalon as garën e parë të slalomit. Kryendeshja e së dielës Vllaznia me Partizani si një finale, Hoxha ata në presion fitojmë ne. Fundjava nga Spanja deri në Gjermani, ja duelet e nxehta të së shtunës. Ujkani, Kunja, Debjasit e zgjodhi portierin e ti. Portieri që la Shqipërin për Kosovën akuzon trajnerin Kuqezi. Me gazetën Gol, kemi përfunduar kështu leximin e shtypit të ditës të mëngjes të sotëm të datës 22 shkurt. Do të ritakojmë sërish pas pak në linjën e shqetësimeve pas orës 6:30 minuta. Shkurt të vitit 1732 lindi në Westmoreland, të shtetit Virginia, George Washingtoni, figura mbizotëruese në historinë e Shteteve të Bashkuara. Mësimet e para i mori nga mësues privat dhe nga prindrit, të cilët kishin një plantacion në koloninë e Virginias. Nisë nuk ndoqi në një kolegj, ai ishte matematikan dhe gojtar i Zoti. Pjesë më të madhe të rinisë e kaloi së bashku me vëllezërit në plantacion, ku mësoi punët e fermerit dhe të gjerometrit, që në moshë të re hyri në ushtrinë e Virginias. Shkurt 1979, mori pavarësinë Santa Lucia.
Shën Lucia është një shtet ishull në pjesën lindore në kufi me Oqeani Atlantik, pjesë e Antileve të vogla. Ajo ndodhet në veri verilindje të ishullit Saint Vincent, në veri perëndim të Barbadosit dhe në jug të Martinikës. Ajo ka një sipërfaqe prej 617 kilometrash katror dhe një popullsi prej 174.000 banorësh. Kambana e Lirisë, simbol historik i pavarësisë amerikane, u thye më 22 shkurt të vitit 1752. Kambana prej hekuri u ça kur po provoi në oborrin e selisë së parlamentit të kolonisë së Pensilvanisë. Kambana 943 kg-she ishte derdhur në Londër dhe mbante mbi shkrimin biblik shpall lirinë për gjithë vendin dhe banorët e tij. Kambana e thyer u shkri dhe një kambanë e dytë, po me defekte, u derdh në vitin 1753. Një e tretë u derdh po atë vit dhe u ngrit në majtë të kullës së selisë së parlamentit, ku përdorej për të thirrur njerëzit në mbledhje. Sërish transmetimi tonë të drejtë për drejtë në Mëngjes Express. Tashmë kemi arritur në momentin kur do të shkojmë tek linja e shqetësimeve. Është hapësira në të cilën juve në fakt si qytetar keni ngritur mjaft shqetësime të ndryshme. Një pjesë prej shqetësimeve janë marrë në konsideratë dhe janë ndihmuar nga televizioni, por një pjesë e madhe qytetarëve duhet ta kuptojnë që automatikisht duke komunikuar në një mënyrë apo një tjetër bëjnë presion në mënyrën e tyre. Nuk do të thotë që neve do bëjmë avokatin mbrojtës, absolutisht, as që nuk do thot që do t'i hapim neve rastet tuaja, por do të ndihmojmë aty ku ka ngërçe. Kjo është e vërteta. Gjithsesi, do të vazhdojmë të presim me telefonatat të cilat i kemi pritur për gjithë javën, edhe sot të ditës shtunë, për të parë se pikërisht në cilën fush, në cilin aspekt të jetës ka më shumë problematika. Kështu të presim telefonatën e parë në 04-234-75-77 numrin e telefonit fiks për të ardhur në transmetimin tonë të drejtë për drejtë në Mëngjes Express. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga telefononi, zotri? Nga Korça. Nga Korça, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Të lutem, nëse është e mundur, do ulesh pak zërin e televizorit ose të radios. Po, je dhe unë. Seroj pak të fokus, lutem, se na hap shumë në transmetim. Po? Po, zotri? Nga telefononi nga në gjallit e Korçës. Mhm. Kemi 4 vjetë që është bërë i gjemë të banesa sociale këtu në Korçë. Dhe në kemi, për në kanë rrëse, e kemi pare në jërën për në patolisa që kanë dalë në ndërës për këtë, për në shilu me dalë, dhe në kata të kemi bërë kata 500 karta, dhe për në shilu dhe rrësat për në gjësë për shilu. Ma të regodhë njërë, qëfar muesh nuk keni marrë ju e zotri? Për da? Qëfar muesh keni vonesa? Po, bërë së kemi akoma, dhe ati shkanë dalë akoma, ne kemi 4 vjetë që po bërë kata, më të mëj, pagua dhe ka bëj kata, pagua dhe ka bëj kata, për në sërë dhe jo sot për nesë. I basan të ndarë për kushat për që dhe kretari i më të në do të vitit kaluar, e për do t'i ndarë. Iku vit i ri, iku këtu, në për në sërë dhe. Para jave për atakime këtare bashkisë, më vetë personalisë, i tha që të e bashkisë, a i më tha mëj që prisa të ku të bërë gatësë, se ku është për se marë, për kamë si, që i thoni ati gazetare që është aty në oranë njës. Po? Po ka mështë ti... Ka shumë probleme me zërë, nuk e t'i gjojë mirë o ti, dhe vokës të lutë, më ndimo pak se zotrinë nuk e t'i gjojë mirë. Atër? Po ka mështë si... Nuk t'i gjojë fare. Është problemi i me kufjeve, sigurt. Po, zotrinë dhe njërë t'lutë? Po ka mështë si?
Po ka mos i thoni aty gazetarit që keni këtu në Kosovë, që intereset për këtë, për këtë banesa sociale. Për banesa sociale. Po, nuk po ndan ka 4 vjet. Po mirë, pse mirë, po pse mirë? Shiko pak se disi është problemi banesa sociale, po pse mos t'ia falin në deputeti o vllaz? Ato janë njerëz që kanë nevojë për banesa sociale. Ti e di çfarë problemi ka qenë me banesa sociale? Edhe në Tiranë kanë filluar të shpërndarë. Domethënë, këto janë probleme jashtëzakonisht shumë të mëdha, sepse gjithë kanë tentuar, ata që kanë vila 5 katëshe, domethënë kanë tentuar të marrin në banesë sociale, se i duhet, e kupton? I duhet për në njeriu në vet. Gjithsesi ti ke shumë të drejtë, unë do të njoftoj patjetër gazetarin në Korçë. Të falenderoj shumë sotri. Të rojë një ditë të mbarë dhe të shpresojmë që tjetë një problem që do të zgjidhë në vazhdimësi edhe hallat e njerëzve. Faktikisht banesa sociale duhet të ishin ndërtuar kudo, do të ishin shpërndarë me kohë, por problem vetë. Do të presim telefonat tjera 04-234-75-77, do të shkruaj vetëm 2 sekonda përsa e përket shqetësimi që zotëria na tha. Po, kemi tjetë telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Besi. Përshëndetje, mirë se erdha. Nga telefonon? Ftas nga Greqia. Nga Greqia, mirë se erdha. Po, si e? Kam një shqetësim shumë të madh. Po. Prasyje që vllai im banon në Fier, dy fëmijë. Në Fier, qytet Demba, qytetar Demba Badem. Po. Prasyje votoj për të djathtën. Drejtori i UJSjellsit, është mëse shqetësuese, më vjen për çfarë tani kur flas. Ta dëgjoj, lutem, ma shpjego. Prashyje që votoj për të djathën, ai me që është drejtori i LSI-s, e hoqi nga puna, është burre, grua dhe dy fëmijë, njëri është 10 vjeç, tjetri është 8 vjeç, jam pa buk. Unë me gjithë se i kam ndihmuar, i kam dërguar e pasere, se këj mua bet ka qysh në 7 orë të vitë kaluar, që i kanë zirë nga puna. I premtoj se do të marrë një anarë, se përfundim nuk e mori, është me se ishë qëtësuar, është gati të vrasi vetën. Burri 50 vjeç. O zotrim, më falte, do bëj një pyetje. Se ne shqiptarët kemi ca vese shumë të këqija. Çfarë duaj aty se për kë votoj? Jo, po jo, drejtori i tha, se unë isha. Mirë, çfarë duaj? Mund ta di unë? Domethënë, a e kupton shqiptari që për te familjes vetëm i intereson fare politika? Drejtori i... Së dyti, të falë, do të më dëgjosh pak së dyti, ka dy probleme. Ka njerëz që votojnë dhe nuk më ndjehen fare, dhe bëjnë filma dhe i them bravo i qoftë, se asë njerëz se ka kuptuar se kujtë ka njerëz votën, po ka dhe njerëz që dalin bërtasin koridoreve për këve hodhe votën. Gjë që është absurde, a kupton? Edhe që ndodh. Tashi, domethënë kjo diskutohet që në këtë ndeshje, a kupton, të re, mbas 8 vjetësh që njerëzit kanë qenë jashtë pushtetit, do ketë shfaqje të tilla. Domethënë, po në fund fare një njerëz që ka interes punën, edhe lekët. Çfarë duhet partia politike, se kuptova? Si të lutem, nuk është ai tip. Jo, nuk po them për vllain tënd, jo. Po them në përgjithësi situatën. Un po them kështu, sepse ka njerëz që sot dalin koridoreve, un e di, e kam dëgjuar me sytë, e kam parë dhe e kam dëgjuar vet. Dalin bërtasin, i bërtasin palës që ka ardhur në punë. Jo. Në punë janë punë, nuk më duhet politika fare, e kupton? Gjithsesi ky drejtori nëse ka hequr pa arsye ka bërë shumë gabim. Çfarë është e vërtetë atë? Edhe kti. Ju me që ndiqni shqetësimet e popullit se të dëgjohet edhe dia para avokatit. Në vend të atë punë ta bëj avokati i popullit, po bëni ju si News 24 dhe bravo qoftë, bravo të qoftë më mirë të. Ne vejmë ora News, gjithsesi se. Kemi ndryshim shumë madh me televizionet të tjera. Se si jemi të politizuar, është problem vetë kë. Jo, unë ngresi çështje, por problemi është se janë disa çështje zotrisë neve, disi është problemi neve, unë sot jam mësuar, jam shumë më herë më i vogël, por nuk e vë dorën zjarr as për njeriun tim. Se në fund fare dalin pasaj që këta njerëz kanë bërtitur koridoreve dhe kanë thënë, unë jam me këtë, unë jam atë. Çfarë duhet të adia ti tretë me çfarë parti është ky? Domethënë pse pikërisht duhet ta dinte që ky votoi për PD? Domethënë kujt i hyn punë? A kupton? Apo se për votoi për PS, mos më hyn punë. Shumë e thjeshtë. Domethënë është një gabim hallash shqiptaresk, secili profesionist ruan pozicionin e punës, profesionin e vet pa përtej partive politike. Gjithsesi, dëgjoj, çështja është kjo që drejtorat mund gjen arsye 1 milion arsye për të hequr nga puna, dhe shteti i ka dhënë mundësinë nëpërmjet zyrave të cilat të mbrojnë të drejtat e punëtorëve, nëse i ka prishur një kontratë në mënyrë të jashtëligjshme, të mbrohet në këtë aspekt. Nuk i intereson fare avokatit se ishte me PD apo me PS. Pra avokati kap në aspektin ligjor. Në aspektin ligjor, vllai yt, nëse e kanë prishur një kontratë, ka të drejtë të kërkojë dëmshpërblimin ose rikthimin në punë nëse gjykata thotë që të rikthehet në punë. Nuk ka lek të paguaj avokatin. E fitos, diskutoj, nuk ka lek. Duan 500.000 lek më tha mua që të bëj. Që nisi çështjen, avokati.
Po mirë se duhet shikuar edhe ose pastaj po kaloj edhe një afat i caktuar, ndoshta duhet parashkruhet si çështje, se për problem vetë se mund të kalojnë nga afatet edhe mund të shuhet kërkesa e tij. Gjithsesi, si mund ta sistemojmë, si mund ta ndihmojmë, sepse neve gjykatësi nuk e bëjmë dot dhe avokati nuk e bëjmë dot. Po, çoni gazetarin edhe. Po, domethënë edhe gazetari mund të shkojë, po çfarë do të thotë? Do ta heq për motive X, se unë e di se si reagojnë drejtorët. Domethënë ky është problemi vetë, gjithsesi di çfarë do bëjmë. Do ta lësh në kontakt, do mundohemi që të lidhemi me vllajën tënd. Kështu që po patë mundësi do ma lësh pak numrin të djalit, ma shpjegoj pak rastin vetë në fjalë sepse nuk i di se si ka ndodhur asnjëherë. 38. Jo, do ta t'ja thuash në linjë telefonike private, lutem se nuk javim dot numrat në këtë mënyrë. Okej, okay, ora është 6:37 minuta, ndërkohë që Do të kemi një ditë me qira fjalat e avokatit popullit, zoti Tozani dje fare rastisht ka hyrë në studion e Mëngjes Express në linjën shqetësimeve. Duhet kuptoni që me institucionin e avokatit popullit un kam çuar jashtëzakonisht shumë çështje nga këtu, për të cilat shumë persona të cilat janë ndeshur drejt për drejtë me mua apo me të tjerë, e dinë që janë hapur dyert në mënyrë të jashtëzakonshme, edhe kanë qenë disa raste të cilat kanë filluar në mënyrë direkte. Nga ana tjetër, siç tha dhe zoti Tozani ditën e djeshme, do ta kemi, siç më ka thënë edhe privatisht, do ta kemi një ditë, do ta kemi së bashku në këtë transmetim këtë gjysmëorash për të dëgjuar dhe ai vet pikërisht në shqetësime që do të keni, por se do të jetë një ditë në vazhdim dhe do t'ju njoftojmë për këtë pjesë, patjetër sepse do të jetë goxha interesante, besoj, dhe me shumë interes dhe nga ana juaj. Gjithsesi, neve nuk është se na pëlqejnë shumë këto shfaqjet mediatike se kemi mbështetjen e Filanit Fisteku, neve na pëlqen të bëjmë punën dhe na para pëlqen të ndihmojmë. Ndërkohë, do të presim telefonatat, lutem te Voxi, morë numrin? Na duhet linja e lirë. Okej, nëse nuk do të japi numrin atë zotëria, e përshëndesim. Do të vazhdojmë të presim telefonatat e tjera? Dua të ndaj dhe disa raste faktikisht, sepse mos kujtoni se do të bëjmë avokatin e gjithë se cilit, sepse janë disa raste që duhen zgjidhur, sepse mënyra ligjore të siguron, pasaj se dikush ka apo nuk ka para është një problem shumë i madh në rastet atilla, sepse dihet që situata financiare nuk është vetëm për një qytetar, është për biznese dhe për qytetarë së bashku. Gjithsesi, do të na duhet atëherë të ofrojmë dhe konsulencë falas, po nuk ka njerëj që i bën gjërat për shpirt. Në përgjithësi, edhe avokata sidomos, është pak e vështirë. Gjithsesi, do të vazhdojmë, nëse ka ndonjë avokat që shprehet i hapur të hap një çështje për këtë zotërinë që është nga qyteti i Fierit, mund na telefonojmë edhe më vonë, nëse nuk e ka dot linjën tani, dhe mund të shprehet i gatshëm ti hap një çështje falas. Nuk ka asnjë problemi. Do të shkojmë tek një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Pastaj se unë abitem, po shteti siguron vet avokatin një herë, këtë drejtën tënde nëse s'ke para. Pse duhet patjetër paguash para avokatit? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zonj. Uroj për emisionin që jepni. Faleminderit. U problem. Nga telefonon? Nga Tirana. Mirë se erdhën. Po. Kam dy gota të smura. Po. Njërën e kam të paralizuar. Po. Kurse tjetën e kam gjithë depresioni. Mm-hmm. Kam bërë kërkesa të gjithë... E, po kjo është rast. Ministri. Po, qëfar nuk ju e kanë dhënë zonjë? Qëfar keni kërkuar? Kemi kërkuar se unë marë ndihmën ekonomike, po? Marë kujdestarinë e çunit, një pikë të vogël, po? Marë edhe do me thonë invaliditetin e dy vajzave. Po? Tani, unë me këto lekë që ma, mund më dali vetëm për i lasë, se një gjilë për i bo 13.000 lekë për sponsor që ka gojë. Mm-hmm. Dhe ja me kushtet shumë... Juve keni shtëpin tuaj, banesën tuaj... Dijo, jetoni me qera, më tregu pak situatën? Po, me qera, ma paguan kjo arti, soqata arti. Mm-hmm. Edhe për 6 vuj, po unë atë shpi që jetoj, s'ka masi gjithë gjëndi shtëpijak. Dhe kuptova, atere së pari, zonjë, a neve mund t'ju lidhim juve me kryshin e kush? Po patët mundësi, po u kam shkuar dhe ke kryqi kuq edhe nuk mund në animoj për asi gjë. Pse? Ku do që kam shkuar? Pse? Të lëputem dhe ju për gjë. Qfar ju duhet juve atere? Qfar kërkesa keni bërë se më tha që keni bërë kërkesa? Qfar keni bërë si kërkesa? I kam bërë kërkesa rion për? Për? Edhe kur vi puna asi gjë. Për qfar? Për pajisje shtëpijake. Se unë jam dhe... Po, qik problem se të japë ministria pajisje shtëpijake? A dini qëfar kërkon juve? Dësë është problem, a i nuk mund të bëj...
dyqanin e elektroshtëpiakëve. Kjo mund të jetë dëshirë të gjithë kujt që të ndihmoj ty për pajisje elektroshtëpiake, po jo ministri. Më kupton se ndryshe do të bie ti blenga paratë e xhepit. Ministri mund ndihmoj nëse ty s'të jepen bie fjala ndihmat sociale etj. Më radhë, domethënë, dini çfarë kërkoni? Ato i marr me thon drejt. E po besoj se deri këtu ministri është në rregull. Tash pjesa tjetër është pjesë që mund ta zgjidhin qytetarët në një mënyrë apo një tjetër apo dikush që ka dëshirë të ofrojë ndihmën. Më kupton zonj? Prandaj po them, nëse ke një problem institucionet më thuaj. Nëse ke një problem institucionet dhe ke probleme tjera, ndihmash. Po. Është tjetër gjë akoma. Po gjithsesi un them që ti do na lësh numrin e kontaktit të djalit, edhe do ta diskutojmë situatën së bashku. Nëse ka njerëz që kanë dëshirë të ndihmojnë, edhe me pajisje elektroshtëpiake siç thatë juve, me kënaqësi mund telefonojnë, më thon për rastin e zonjës, ne duam të ndihmojmë dhe me kënaqësi dhe neve do të jemi ndërmjetësa në këtë rast. Ju lutem edhe ju përgjërojmë se jam kushtet shumë. E kuptoj, absolutisht nuk ka nevojë të vijë në diskutim. E kuptoj kur keni 3 persona të smur në një shtëpi dhe juve vetëm është pak e papërballueshme. Të lutem Devox, merr pak numrin e zonjës dhe do të lidhemi me të në telefon më vonë për të parë situatën. Ndërkohësisht tash, nëse ka njerëz që kanë dëshirë të ndihmojnë në këtë mes, nuk mund të jenë gjithë hallexhin edhe hallkërkues. Doshta me kënaqësi mundet të presim në një gjest të fantastik edhe të mrekullueshëm, siç mund të jenë gjestet kur zakonisht të shqiptarët japin ndihmën e tyre. Ora është 6:43 minuta, pas sa të lirohet linja do të kemi mundësi të presim një tjetër telefonat, marrim një tjetër rast. Për parë pikërisht se çfarë problemi do të ngrihet dhe shqetësimi do të ngrihet nëpërmjet të linjës tonë. Ndërkohë që siç u thash, duhet të dini çfarë kërkoni te vendi ku po shkoni, sepse çdo institucion përgjigjet për sa i përket juridiksionit që ka edhe çështjeve që mund të pres. Jo për lloje soi kërkesash që mund të kesh do qytetar, sepse nuk janë dyqane apo nuk bëjnë as muhabet e kafenesh, kështu që do të bëni shumë kujdes shpesh në kërkesat tuaja. Ndërkohë, telefonata tjetër. Okay, presim në këto momente, 04-234-7577, është ditë shtunë, data 22 shkurt. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Nga telefononi? Telefonin nga Gjirokastër. Mirë se erdhe, po. Deshën të që një sugjerim atyre politikanëve. Po. Aman. Mhm. Jo diploma me lekësoj dhe jo patenda me lekësoj të në morën djentë në kjasë. Sot kishin nxjerrë nëpër gazeta një mënyrë të re se si do të merreshin patentat nëse e dëgjove zonj. Apo jo? Nuk e di si do vej halli Shqipëria mori fund. Mhm. Mirupafshim. Faleminderit, të përshëndes. Çdo gjë biznes me pak fjalë. Çdo gjë biznes. Politika biznes, patentat biznes, çdo gjë biznes. Asnjë lloj profesionalizmi. Ndërkohë, do të vazhdojmë të presim telefonata të tjera. E përshëndes zonjën nga Gjirokastra. Të presim në një shqetësim tjetër konkret, e shikojmë nëse do të kemi në një çështje e cila ka nevojë për ndihmë. Siç u thash, mos kujtoni se çdo rast i juaj dhe çdo gjë që ju thoni në telefon mendohet se është ashtu dhe presupozohet se është ashtu. Ne më së pari duhet të shikojmë se çfarë ju keni. Pastaj të vendosim nëse ky rast do të vazhdoj, do të merret përsipër apo jo, apo do të jepet ndihma sepse avokatin mbrojtës nuk e se bëjmë dot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po zotri, nga telefononi? Unë nga Tirana. Po, mirë se erdhe. Flas për vendimin e bashkisë po? Tiranës. Po. Pastaj për shtëpiat. Mm-hmm. Para vitit 90. Po. Dhe kanë parasysh për legalizimet. Po, jo legalizim, regjistrim ka qenë atëherë, po. Po pra do më thënë, u tha që mund të legalizohen shpijat në qa quhet kjo, aluizm, por mund të bëheshin dhe në përmjet bashkis, apo jo, për të lesuar dhe procesin. Po, tani po. Ajo zyra që nërojë, po këthen përgjigje, po? Tash një 8 mujë u bo, fikë që vetë atje dhe nuk më marrë në to shkak të i përgjigje. Qfarë në kohë e keni ndërtuar ju, shtëpin? Por da? Në qfarë viti keni ndërtuar? Ashtë në 76-ën. 76-ën, në Tiranë, në? Keni ndonjë dokument që e fakton? I kam shumë dokumenta të gjitha, ti kam marr nga arkivi i shtetit të gjitha. Që fakton që kjo shtëpi është ndërtuar 76. Po që është marr vendimi i trollit, më nisë dia tërë. Po? Qielli popullor e ka zgjuan. Po e kuptova. Tash çfarë nuk ta bën legalizimin? Tani nuk veta që thot justifikojnë që zyra qendrore nuk ka shuat të ashtë regjistruar, të ashtë regjistruar të dion ma. E unë e kam marrë i vërëti, ma tje e kam shuat të thot. Dhe nuk të bëjnë hipotekimin, a? E dyta, po? Ajo shumë që foni para meje. Po. Unë kam të vendi që i kam blerë, i kam zërësu të reja, që se ka në vërdi, një televizor, një stufë gazi, edhe një frigorifer të përdoru.
Dyve zotëri do t'ja ofronin me kënaqësi apo jo? Ja, faleminderit. Faleminderit shumë, atëherë ju nëse keni dëshirë lini numrin tuaj të kontaktit edhe patjetër zonjës mundet ta ndihmojmë. Faleminderit shumë edhe për shpirtmarrësinë tuaj edhe për gjestin shumë bujar. Të përshëndes, ndoshta dëgjohemi së shpejti dhe mundet të shkojmë tek zonja dhe të çojmë pikërisht ato çfarë ajo kërkoi ndihmë, meqense siç thash, ka vetë qytetarë të cilët mund të përgjigjen, ministri dhe ministria edhe mund të sigurojnë nëpërmjet ndërhyrjeve të veta, por nuk mund të shkosh ti thua, shikoj un skam apo ishte këtu shtëpiake sepse është pak pa sens, domethënë. Gjithsesi, do të shkojmë tek telefonatat e fundit për sot, 04-234-7577 është numri i telefonit fiks për të pritur telefonatat tuaja dhe për të komunikuar. Patjetër nëse do të shikoni në një rast i cili ka nevojë, kush e ka dëshirën dhe mundësinë, në përgjithësinë e vetë kush e ka mundësinë e gjem, e kemi dëshirën në përgjithësi shqiptar për të ndihmuar dikë, me kënaqësi e bëjmë sepse fundi e fundit nuk do mendojmë vetëm për raste të këqija dhe të zeza edhe poshtërsira, do të mendojmë edhe të zgjidhim ndonjë gjë interesante dhe të japim zgjidhje edhe një gjë të mirë edhe dikujt i cili ka kërkuar ndihmën. Do të vazhdojmë të presim telefonata të tjera dhe Vox, lutem. Vetëm pak çaste sa po të bëjnë shkëmbimin e numrave. Okej, vazhdojmë të presim atëre telefonata të tjera. 04-234-7577 është numri joni telefonit për të pritur telefonatat tuaja. E presim një tjetër në këto momente. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga telefononi? Nga po vedeci. Mirëseri, zotri, po. Pa e 2-3 ditë është mojë dhe një zojë nga... Po? Nga Tirana për atë... Ta Adriatikun. Edhe unë kisha futë sa letë me letë, për që jam i prezvutuar dhe... 8 milion lekë. Po? Jeta. Edhe së dimë se ku shkua së ku vajtëm. I keni futur në bank? Po, në bank. I keni në logarin tuaj? Po, në logarin time, po, në bank në Durrësit. Po, pse nuk i gjeni kollaj, se kuptova? Po, ta në bank firma pari në talje, nuk e di se si vajtë ajo punë. Për çfarë viti bëhet fjalë? Po, që në fillim, që atë kërë marë ato të peskutuar, ato letat në vejat të peskutuarve. Dhe i futëm për të... Do ishin 100% që të kreshin pare ato letra. Ose për të marrë një aksion që të mund në ipin, të bërë me aksionirë. Ose bërë zjepër të punë. E kuptova. Firma, si që bërë të firmet e tjere, dhe që sas njerë, për dimë se së... Gjithsesi kam përshtypjen se është një çështje që kjo, domethënë, juve duhet të mblidhni dokumentacionin që ju ka mbetur, duhet të parë vitin në cilën kohë bëhet fjalë, pra, nëse bëhet fjalë për kohën kur bankat shtetërore disa prej tyre u privatizuan dhe u kthyen në banka private, nëse kanë qenë në kohën e privatit, duhet parë dokumentacionin sepse është anormale që të humbi dokumentacionin në banka, domethënë totalisht është anormale, edhe fakti i këtyre letrave me vlerë. Prandaj po them që jam shumë kurioz edhe duhet mbaj përgjegjësi dikush për këtë, po më shoh që rastet që kanë të shumta ata të tilla, për cilën do doja që të gjithë telefonuesit, të gjithë qytetarët të cilët kanë një rast të tillë ashtu sikur ju, që kanë marrë letra me vlerë, kanë futur në banka dhe nuk i gjejnë më dhe që kanë një dokument që vërtetojnë që në X bank kanë futur letra me vlerë, atëherë do t'ju lutesha sinqerisht që të vinin të gjithë me dokumenta, të na i sillin, të na i dërgojnë një kopi në televizion me dosje për emisionin e mëngjesit me post, nuk ka asnjë problem ose edhe dorazi. Kush ka dëshirë, sepse sa më shumë të atjenë rastet, aq më shumë do të vëmë në lëvizje, zotëri, më kuptoni drejt gjithë të situatën, sepse jeni rasti dyta për rasti tret, që flasin për një të situatë, që keni marrë letra me vlerë, keni patur në bankë dhe nuk gjenden më se ku janë këto letra. Që që nëse mundesh, me që se jeni dhe larkë, mundet të lutën na i postoni, bën një fotokopje të asaj letrës që vërtetojnë që ju keni letra me vlerë në një numër llogarie në emrin tënd apo... Nuk e di në filan deg apo si janë derdhur, si janë dorëzuar në bankë. Letra me vlerë na nisni me një zarf, ju lutem, dhe mundet t'i mbledhin të gjithë bashkërisë për të njëjtat çështje që mund të kenë të njëjtat persona si ju, njëjtin problem me pak fjalë, sepse jeni shumë dhe me sa kuptoj duhet të ketë një reagim. Pavarësisht na i dhan letrat atësh edhe na
Ναι, ήταν και αιώ, Αντριατίκου, του Ντούρος και πάνω. Πω. Δω μάθα, μη έπνιντε τα έτμα σου με λίμ πριβάτε με duen letrat, με duen faktet. Μα κουπτώνε κύριος προβλέμε. Duen faktet që të nisi një procedur, ta mam sepse edhe me fjallë nuk të ngelemi. Si që ishte dhe rast i zonjës që ka dokumentat të futura në Alp Telekom, në fakt... është një rast i cili është bërë në alarm. Zotrin e falenderoj. Unë në fakt kisha hapur në këtë moment edhe puntatën ku në alarm është folur për sa i përket çështjes së personave të cilët kanë futur, le të themi, aksionet e tyre, kanë aksionet e tyre në Alp Telekom dhe që prej 6 vitesh nuk kanë marrë dhe përfituar absolutisht asgjë. Në fakt kanë të gjithë të drejtën e tyre për të përfituar para nga fakti sepse ato kanë derdhur aksionet e tyre. Zonjën unë dua ta falenderoj, e cila ka dhënë një intervistë ekskluzive për programin Alarm dhe më pas çështja është ringritur edhe një herë, sepse është një çështje që Alarmi është marrë në vazhdimsi, por nuk ishte personat, nuk ishte faktet. Kështu që të gjithë personat, të cilat vinë për të njëjtën çështje, që në këtë kompani kanë futur letrat me vlerë dhe janë aksioner të kësaj kompanie, duhet të sjellin dokumentat që vërtetojnë pikërisht të këtë situatë, sepse ju duhet të kompensoheni dhe ju duhet të merrni të gjitha fitimet që ju takojnë nga një kompani aksionere. Qofshi edhe 1 milion persona në tërësi, edhe qoftë 1 mijë lekë që do të fitoni ju, këto do të jenë para të cilat juve duhet i përfitoni sepse është e drejta juaj. Ndërkohë që siç ju thash, është emisioni datës 17 i programit Alarm, të cilin mundet ta gjeni edhe në faqen zyrtare të Ora News, tek oranews.tv, emisionet, programi Alarm, kërkoni datën 17 dhe do të gjeni pikërisht, po themi, emisionin, cili në pjesën e fundit të tij ka trajtuar çështjen të cilën juve e keni ngritur në emisionin e mëngjesit këtu në Ora News. Ndërkohë, neve jemi në fund të kësaj pjese të parë, të orës së parë. Ajo çfarë do të bëjmë është që do të merremi pak me rastet për të studiuar edhe një herë se çfarë na ka ardhur ditën e sotme, por nga ana tjetër do të shijojmë këtë mëngjes të sotëm pas orës 7 me Eva Drizlajn, e cila do të sjellë të ftuarit, do të sjellë personazhet e duhur për të nisur një ditë sa më të bukur. I takohemi në lidhje direkte. Mirëmëngjesi teleshikues dhe dëgjues të radio televizionit Ora News. Unë jam Eva Drizlari dhe së bashku me mua sot ndajmë një kafe dhe një bisedë shumë sportive, do thosha, me një mik mediatik. Ai është shumë i njohur si komentator politik, në fakt është pedagog në Fakultetin e Gazetarisë, por është edhe i njohur si politikan sepse ka pasur edhe një periudhë që ka gëzuar dhe mandatin e deputetit. Tani aktualisht është i lirë në profesion, ka bërë një tërheqje, ka zgjedhur qytetarin privat. Mark Marku, kënaqësi që e kam në studio. Pas kaq kohësh, Mark. Madje biseda jonë nisi shumë spontane sepse me Markun jemi një gjenerat. I takojmë atë brezit edhe të ndryshimit të sistemit, Jemi pa i grup studentor, me Markun madje kemi qenë edhe student në një grup në Fakultetin Gjulje Tërsi. Edhe po diskutonim që ai brez, ai grup që kemi qenë ku janë, në përgjithësi në media. Është e çuditshme, Mark, sepse në përgjithësi kemi zgjedhur gazetarin. Si shpjegohet kjo? Po, sepse para mediat ishin, u transformon totalisht në 90-ën, dhe në një farë mënyrë brezi i gazetarve që
po themi kishte mundonte atëherë edhe të themi mundonte dega e gazetarisë prezi i vjetër mundonte dhe letërsia furnizonte më shumë mediat me gazetar plus se pastaj kishte nevojë sistemi mediatik tregu i mediave kishte nevojë për gazetar të rinj sepse prezi i vjetër nuk e bënin dot nuk ushtonin dot profesionin gazetarit dhe ishte një nevojë po themi dyanshme edhe e brezit ton po edhe e sistemit mediatik më. Megjithatë Marku nuk preferoi të si themi të zgjidhte gazetarinë mirëfillt, pra të qenit gazetar, sesa të komentatorit, analistit. Pse kjo lloj zgjedhje Mark? Ndoshta un pra sa të njoh, në fakt e kuptoj sepse tek Marku gjithmonë ka spikatur mendimi, thellësia e mendimit do të thoshe. Base kjo? Fillimisht u angazhova në fillim një 2-3 vjet, pastaj e pash sistemi mediatik si normalisht shumë interesant për karrierë, për afirmimin individual të po themi një individi, por që gjithsesi është më tepër më pëlqen pjesa studimore, pjesa pak më tërhequr dhe një pozicion po themi një pozicion i afërt me median, po jo i përfshirë totalisht median. Kjo ka qenë arsye pse zgjedhja. Po politikën, ndoshta të kuriozoj, dohet të kuptoj diçka më shumë që Marku u angazhua, zgjodhi një krah politik dhe u angazhua. Madje fitoi edhe një mandat me atë të deputetit. Në fakt, marrëdhënia me politikën normalisht kur je në pozicione, po themi, ndërmjet mes medias, botës akademike, edhe politika është aty afër, kështu që në këtë kuptim nuk është e huaj dhe nuk është surprizë se dikush nga këtë fusha të ka përcjellë. Jo, është normale, sigurisht. Ka përcjellë në po themi në botën e politikës. Problemi është që në Shqipëri gjërat ndodhin shumë shpejt dhe në mënyrë gati aksidentale dhe në një farë mënyrë edhe po themi pjesëmarrja ime në politikë ka qenë. Mos më thuaj që ishte aksidentale vërtet. Jo totalisht aksidentale, po ka qenë thjesht kisha më thënë një propozim. Një propozim para 4 vjetëve. Dhe pasi e mendova, normalisht patë një farë kohë në dispozicion për ta menduar, mendova pse jo, në ideja ime ishte. Veprove me mendim apo me ndjenjë në momentin e kësaj zgjedhje, Mark? Shiko, me të dyja bashkë mendoj, sepse e para për mua paraqisë një lloj interesi, po themi bota e politikës. Normalisht e dija problematikën, sepse njëja, duke qenë afër për shkak të, po themi, pozicionit që kisha. Por edhe ke qenë një aktivist, në basë jo i drejt për drejt me politikën, por indirekt. Kam pas një periudhë, po themi, periudhën e aktivizimit real politike kam pas në vitet 90, kur ishim student, dhe kam qenë shumë i aktivizuar. Ma që shumë i ndjeshëm, do të thosh. Në krevë në orisë. Aje është një periudhë, po themi, leta qëjmë romantike. Ku një po themi një periudhë historike e madhe mendoj që e ka shenjuar jetën e brezit ton, por edhe mendoj edhe historinë e Shqipërisë sepse ndryshosh sistemi, ne jemi brezit që patëm fatin të ndodheshim aty dhe në këtë kuptim angazhimi ishte erdhi natyrshëm. Dhe angazhimi real politik për mua i ka qenë dhe pasaj i dyti në me angazhimin politik në po themi në 2009. Por gjithsesi un jam natyrë që i ndjek ngjarjet politike, që më intereson politika, sepse politika është një ndërthurje e çuditshme ku në një farë mënyrë gjithë tensioni i shoqërisë shprehet në politikë dhe nga pikpamja po themi e aktivizimit social pjesëmarrjen politikë do thotë marrësh pjesë politikë do thotë që në një farë mënyrë të futesh në qendër të problematikës një vendi dhe nga kjo pikpamje më interesante nuk është se e kisha as nuk është se kërkoja, por gjithsesi nuk është se nuk e kisha, nuk më dukesh interesante. Do të them se po mos më ishte dukur interesante, nuk kisha asnjë arsye që. Megjithatë ju e prekët, hyt, ë? E provo, nuk kisha ndonjë për mua nuk pushteti nuk është se nuk është joshës në kuptimin e po themi si një mundësi për të realizuar, për po themi për ndikuar pozitivisht në diçka, por nuk është qëllim.
Ndoshta ky është edhe problemi që... Mark, bërë vërtet mbrëmëse si e... Plus jam edhe pak natyri individuale. Aha. Dhe mbi gjitha nuk e... Individuale apo e veçuar? E veçuar jo, sepse kam jetë aktive sociale, po... jam individualist si natyrë, mendoj, dhe mbi gjitha i kam disa, po themi, nuk bëj kompromis. Aha, për mi që shpjegove, sepse... Nuk bëj kompromis. Individualist tani do të shikoni ndoshta pak me dyshim. A e këtu shikon me dyshim, për në fakt ti është individualist. Është njëri normalisht që në qëse nuk e përket vetës, nuk mund të përkasës asë shoqërisë, që të kuptim është. Mirë, gjithmonë ju referojmë asaj ati përshkrimit parë që bërë në fillimet e lëvizjes, ma di më përqeo dhe ajo gjithja ju e simbolika që i quajte si koha e romantizmit një farë mënyre, por për vetë entuziasmin se si u përjetua, por një entuziasm që erdi duke ushuar, pra, kështu ndodhi edhe me Markun, pse? Shiko, jo, unë personalisht nuk e kam pas, edhe sot jam entuziast, nuk është se kam, nuk futëm tek njerëzit që mendon se gjëra në Shqipëri kanë shkuar keq. Normalisht do duhet të ishin shumë më mirë se që në të shi. Por duke pas parasysh... Klasim në lidhje me pritshmërinë, ëndrave se si u ndërtuan në këtë kontekst. Shko, për nga natyra parësisë romantizmit, nuk është se prishmërit, po themi thujen, kur ti mendon një realitet kret tjetër. Normalisht, në 90-ën nuk e dinim se qëfar realiteti do ofrosh me pluralizmit dhe me demokraci, por gjithësësi e dinim që ishte më mirë se sistemi komunist. Pra, në këtë kuptim, qëfar do, si më thënë, ishte, basi ishte i fituar në kuptimin që do ishte gjithësësi më mirë. Nuk diskutosh që do ishte më keqë, realisht kështu është. Parësisht se mund t'ishe shumë më mirë, po në qofë se sistemi politik do kishe funksionuar më mirë, në qofë se do kishe shteti shqiptar do ishe konsoliduar më shpet, shteti demokratik, në qofë se disa probleme artificiale nuk do ishin krijuar rrugës, në qofë se nuk do kishim 97, në qofë se nuk do kishim deformimin e zedhe, në qofë se nuk do kishim, po themi, gjithë problematike që ne kemi pasur. Por, gjithsesi mendoj që Shqipëria është zhvilluar. Dhe në këtë kuptim, them që nuk ka arsye një loj fatalizmi, sepse edhe do të pasë parësysh edhe diçka, do të qenë, njërë do të fitoj një loj realizmi me kalimin e kohës. Nuk mundë që një vend të dalë nga një gjenje mizerabil, gati zero ose nën zero, si që është Shqipëria, të barazot me vendet e tjera, të cilët e kanë përcaktuar zhvillimin e tyre demokratik, edhe zhvillimin e tyre, po themi të shoqërive tyre, që është 2-3 shekuj më përpara, ose disa edhe më përpara, vendet e ulta të zem, Anglia, Franca, gjitha vendet evropiane janë të pak të një shekuj para nesh. Në zhvillimin e tyre... Po mos shumë kaq larg, të shkojmë fqinjë tanë. Le të referohemi ish bloku të lindjes, apo si themi vendeve të Ballkanit. Fqinjë tanë mendoj që janë paka shumë, janë afër nesh, nuk shohë në një ndryshim shumë madhë. I referohem fqinjë të tamam, Bulgarisë, Rumanisë, Serbisë, vendet e ishën... Gjitha të kanë mundur që ta kalojnë cakun, atë përçmërin që kanë faktë. Mendoj që provën demokratike e kanë kaluar më mirë se ne. Pikërisht. Sepse kanë pas një traditë edhe më përpara të jetës demokratike dhe po themi aty është ndërprerë demokracia, kurse këtu realisht po themi ta nashkallojmë pak një 15 vjeç të kohës, po themi për 25-39 që ka pas një lloj, po themi, shoqërie normale, por edhe aty nuk kishte demokraci të plotë. Pra normalisht monarkia kishte një lloj pluralizmi mendimi etj, por nuk mund të flasim për një sistem të konsoliduar demokratik. Por ashta 15 vjeç Shqipëria nuk ka pas asnjë shtet shtetëror asnjë demokratik, është në këtu. Mendon se këto vende që në farë më ndjeni hap përpara këtë duhet pajtojmë. Janë. Mendon se janë bindur demokracisë apo e kanë zotruar demokracinë, Mark? Dhe si jemi në lidhje me këtë? Shka e qëfar ka ndodhur në këto vende është që konsolidimi i shtetit ka shkuar paralelisht me konsolidimin e demokracisë. Pra, si më thënë,
pranimi i demokracisë nuk është shoqëruar me shkatrimin e shtetit. Në Shqipëri ka ndodhur kjo dhe mendoj që kjo e ka dëmtuar. Pra e kemi filluar keq. E para, e dyta, në Shqipëri është dëmtuar shtylla baze demokracisë së zgjedhjes. Dhe ne ka dhe prezidenti pastaj buron të gjitha në moment që nuk ke zgjedhje, nuk ke tensione politike, në moment që ka tensione politike ka probleme të shumëfishta, probleme me ekonominë, probleme me sepse edhe Mark, në ç'kuptim të bëra një ndërhyrje, sepse gjithmonë në fund flitet për zgjedhje të ndershme, për zgjedhje të mira. Asë, unë mendoj që asnjëherë me parashtim të 92-shit dhe ndoshta edhe 94-n, asnjëherë nuk ka pas zgjedhje totalisht të ndershme, ndoshta zgjedhje. Gjithmonë zgjedhje të diskutuar. Ndoshta zgjedhje të fundit. Edhe zgjedhjet e parafundit deri diku, po ka pas probleme zgjedhjet e parafundit. Zgjedhjet e fundit kanë qenë model, nuk po them sepse ka pas probleme të tjera, sepse ky është problemi i sistemit demokratik, që nuk është sistemi i përsosur, por në momentin që ndodh një problem, krijohet një problem tjetër. Kështu që por gjithsesi nuk ka pas zgjedhje. Duke mos pas zgjedhje nuk ka ushtrim normal të pushtetit. Nuk ka sepse prishet ekuilibri mes asaj çfarë ofron pushteti dhe asaj çfarë dhe konsensus qytetarëve. Asaj çfarë kërkon qytetarët. Nëse ti gjen mënyra, edhe vetëm mënyrë për ta mbajtur pushtetin në sistem demokratik që të ofrosh shërbime qytetarëve. Dhe qytetarët tash problem me vot. Tash kjo është kontrata, pra shërbime të mira dhe vot. Në qoftë se gjen një mekanizëm tjetër që ti pa u ofruar shërbime të duhura, pra pa u bërë pushtetin të dobishëm qytetarëve, ti arrin ta mbash pushtetin, automatikisht ke shkatruar thelbin e sistemit demokratik, sepse ky është thelbi i sistemit demokratik. Duhet përmirësohesh vazhdimisht që të marrësh vota më shumë ose që të mbash atë konsensus politik që ke pasur më përpara. Momenti që ke prish zgjedhje, ke prish të ekuilibër mes asaj çfarë ti u ofron qytetarëve dhe asaj çfarë të ofron qytetarët nëpërmjet votës. Mark, mendon se kemi një demokraci në shërbim të popullit, në shërbim të njerëzve? Dhe sa vetë shteti po e përdor këtë fuqi? Kur them shteti, sepse gjithmonë administratorët krijojnë një lloj rotacioni, apo i përfshin të gjithë klasën politike që i jepet mundësia për ta administruar shtetin. Dhe sa ata e përdorin këtë fuqi në shërbim të njerëzve? Në aq sa ju keni vëzhguar, domethënë si një komentator që jeni gjithmonë i azhurnuar me ngjarjet. Sistemet demokratike parimisht janë sisteme që ofrojnë më shumë qytetarëve. Dhe kështu duhet. Duhet. Po them parimisht në sistemin demokratik që funksionon. E para sistemi ynë demokratik nuk është një sistem, po themi demokratik, po themi saksisht demokratik, sepse është një sistem që ka probleme. Si që tham në shumë element. Përveç saj, natyra e pushtetit në Shqipëri është deformuar. Pushtetin normalisht në gjitha rastet u shërben edhe atyre që ushtrojnë pushtetin. Por jo vetëm atyre. Ndërkohë që në Shqipëri për fat keq kjo ndodh. Pra ne kemi një pushtet që i shërben vetvetes dhe nuk i shërben qytetarëve dhe ky është edhe problemi themelor si sot në demokracinë shqiptare. Mark, ju jeni një intelektual që nuk keni frikë të thoni të vërtetën, madje guxoni ta thoni, shpeshherë edhe pse kjo gjë në një farë mënyrë ju ka vënë në sprova të forta, do të thosha. Po no, nuk e kuptoj pse duhet të kemi frikë për të folur. Me para është një prirje njeriu që duhet të shprehet, pra njeriu ka lind edhe si përdallim nga krijesat e tjera në botë. Njërën e dalon fjallë. Pikërisht. Pra, fakti, themi në komunikim të rritë, komunikimi simbolik me dalon nga qenit e tjere. Kemi mundësi të shprejmë në përmjet të shenjeve, simbolo, dhe ndryshë nga të mendojmë, dhe ndryshë nga specit e tjere që nuk arrin të shprejmë. Pra, në i farë mënyre, të ushtrosh të drejtën për të folur, do thotë ushtrosh pikrisht atë për cilën ti ekziston si qenje. Që të mendosh dhe të shpresh. Kjo është gjë e parë dhe me qenë se di edhe ushtroj.
E dyta është edhe si një lloj detyre, një lloj angazhimi. Ndoshta ky është angazhimi që thot pjesa ngaherë në mënyrë patetike, angazhimi qytetar ose angazhimi përgjithësia civile ose të flasësh do thotë që aq më tepër në vende si Shqipëria ku konformizmi është prirje dominuese. Për konformohen individet njëri me tjetrin, konformohen miqtë në marrëdhënie mes tyre, konformohen familjarët mes tyre, konformohet shoqëria në raport me elitat, konformohen në një herë. Dhe këtu lind domosdoshmëria e shprehurit është më madhe se diku tjetër ku në famë strukturat e po themi shoqëria e simulon shprehjen e mendimit tjetër dhe fjalës së tjerë. Në Shqipëri kjo për fat keq nuk ndodh dhe aq më keq për shkak të që në momentin që ti bën një akt normal, sepse unë të që e quaj një lloj paradoksi që të shprehesh nuk mund qëtë akt gjesë i guzimshë në një shoqëri demokratike. Normalisht, asnjëherë shpresh atë që mendon nuk është se pritet mirë nga njerëzit. Njerëzit janë konformist, janë egoist, janë vetë shoqëria është organizuar në mënyrë tillë, është organizuar rreth individit dhe automatikisht i takon që shoqëria ta ketë, se ata marrë këtë energji, po themi, negative nga njeriu, por normalisht nuk më duket shumë e zorshme që njeriu të shprehet, nuk shoh që sakrifikon shumë. Normalisht njerëzve nuk është se u pëlqen, mund të cënosh statuse, mund të cënosh interesa. Por gjithsesi duan gjendur. Në përgjithësi çmimi ndodh më shumë tek interesa, dhe ndoshta prandaj krijojnë më shumë të pakënaqur. Mark, më këtu nga që këtu një herë të pakënaqur kryesor janë konformistët. Në momentin që flet, janë konformistët që vijnë, si do thënë, ushqerohet statusi i tyre për konformistë në momentin që ka njerëz që flasin. Dhe janë konformistët ata që reagojnë më keq në një shoqëri. Dhe këtu për fat keq kjo ndodh. Pastaj janë strukturat, janë Në partitë politike kalojnë në një lloj ban, një lloj oligarkie. Dhe ka dy mënyra për të zbutur këto fenomene, për shkak fenomenin e kalimit nga një grup politik në një oligarki politike, të them, ose nga një grup social që dominon në një kohë caktuar skenën politike, ose nga një elitë caktuar, për të shndruar në një lloj kaste që dominon në mënyrë edhe të padrejtë shoqërinë. Mënyra e parë është që të flasësh dhe që ta thysh këtë, po themi, këtë sistem të mbivendosur kudo. Mënyra e dytë është ajo që po ndodh në Ukrainë. E kuptoj. Pra, në momentin që situata ekzagjerohet dhe konformizmi triumfon mbi mendimin e lirë, atëherë krijon gjendje të tilla siç ndodhi në Ukrainë, që vendi shkon drejt luftës civile. Pra aty ku nuk flet askush, më njëherë zilla do vije vetëm se do vije më vonë. Pra në thelb thuhet në këto, po themi, në teoritë politike thotë që pas çdo sistemi demokratik që ndron kërcimin e dhunës. Pra është kërcimi i dhunës ai që bën botën tjetër demokratike dhe që të negocojë në mënyrë paqësore. E kupton. Në momentin që kjo refuzohet në mënyrë totale, atëherë çfarë ndodhin kriza të tipit të siç është kriza në Ukrainë, që është edhe ne kemi përjetuar situata të tilla. Megjithatë, ajo që të bën përshtypjen në Ukrainë, një popull që kërkon me çdo kusht të hyjë në Europë. Ndërkaq, ne jemi një popull që na janë dhënë shanset për të hyrë në Europë. Është një popull me nuk kam pas në konsiderat të veçantë, kam njohur Ukrainës atë kohë se kam studiuar në kam pas edhe një 2000 Ukrainës dhe ishin përveç se njerëz mirë, nuk kam pas një konsiderat për atë si popull dhe si kulturë, nga që edhe njohim shumë pak. Por maksimumi e njohim nëpërmjet disa sportistëve dhe nëpërmjet fakti që Rushovi ka qenë ish udhëheqësi i Bashkimit të Sovjetik, ka qenë në Ukrainas. Por nëpërmjet Gogolit që ka qenë me origjinë në Ukrainë. Por
mendoj që historikisht nuk kishim një fakti që në këto 10 vjetet e fundit ky popull ka bërë dy revolucione, një revolucion paqësor për demokracinë dhe për europianizmin dhe një revolucion gati ky është revolucion gati Ramatos vetëm sepse u bën një marrëveshje dhe kjo tregon që është një popull me dinjitet dhe sepse një popull që lufton për demokracinë dhe që nuk nështrohet. Janukovic për shkak se është një sipas gjitha përshkrimeve është një oligark, është njëri francezët thonë voyou, rrugaç, një njëri që vjen nga nivellet më të ulta të shoqërisë, njëri që ka krijuar pasurinë në mënyrë këlldyshim, që vjen dhe deporton në skenën politike dhe që e largon me dhunë sepse nuk largohet në formë tjetër. Kishte tentativën për të bërë një lloj Lukashenko në Ukrainë dhe një popull që e përsen e largon me forcë dhe pranon edhe shkon edhe drejt po themi vetë sakrifikimi sepse ajo çfarë bën ata në sheshin e kryeqytetit në Kiev ata ishte gati heroike, nuk ka ndodhur prej vitesh në po themi në vendet perëndimore. Kështu që megjithatë pam një marrëveshje që u arrit si themi me dhunë në minutat e fundit dhe ndërkohë një marrëveshje diplomatike, është e çuditshme me vendet e lindjes në përgjithësi dhe të Ballkanit. Mark, gjithmonë politika i arrin marrëveshje duke derdhur gjak, jo me rrugë diplomatike siç bëjnë shumë shtete të tjera. Ja nuk vetë si shpjegohet. U friksua, do praktikisht është marrëveshja ishte unë shkruar në po themi nga frika se praktikisht situata i doli nga kontrolli, pra bërë një tentativë për ta kontrolluar me forcë nëpërmjet strukturave policisë. Nuk arritje dhe normalisht nga frika. Kjo është përgjisht është mungesa po themi e të menduarit demokratik dhe të sjellur demokratik. Ne kemi kaluar këtë fazë. Ne mendojmë se kemi kaluar. Megjithatë Huntington duke parë Ukrainën dhe duke si them duke referuar edhe çfarë ndodh në mjedisin shqiptar. Jo, nuk është se ne kemi kaluar. Do të them çfarë kontrasti është? Jo, sepse thash citoja Huntingtoni, ai thotë ka një po themi ide interesante, thotë që ndan botën po them demokratizimin e botës me disa val dhe pastaj ndan edhe demokracitë sipas disa karakteristikave dhe i ndan vende me demokraci të stabilizuar dhe vende me demokraci të pastabilizuar. Ne ku hyjmë? Ne hyjmë te vendet me demokraci të pastabilizuar sepse jemi në një vend që ka pasur një sistem totalitar në këto 50 vitet e fundit. Ne madje edhe Greqia dhe Portugalia që kanë pasur një regjim ushtarak nga 78-74 e këtej deri në Vitofon edhe Spanja, pra që janë vende shumë me demokratike se ne, futën në vende me demokracitë pasabilizore. Që farë janë vende me demokracitë pasabilizore, janë vende ku në gjitho moment mund të shpërthej një konflikt. Dhe në gjitho moment sistemi demokratik mund të vjetë në diskutim. Kështu që ne parësi se jemi në periudhë relative qetësie, sepse kemi kaluar disa tronditje dhe para 97 dhe tashmë duket sikur jemi futur në periudhë stabilizimi. Por gjithsesi, rreziku ekziston. Pra aty ku klasa politike bëhet e pandijshme, aty ku elita politike nuk reflekton ndaj kërkesave qytetarëve, rrezikojmë të kalojmë në një po them destabilizojmë shoqërinë dhe demokracinë. Mark, jam kurioze të di qëndrimin tuaj ndërsa pe protestën e fundit. Një protestë që e mori nisjen duke u referuar një datë historike, datës 20 shkurt, që njihet si greva e studentëve dhe si rrëzimi, do të thosha, ish diktatorit. Shiko, duke qenë se angazhim. Ju keni qenë angazhuar pra nga partia jeni tërhequr tash si gjërat i shikoni më me ftoftësi. Jam kurioze. Duke qenë se angazhimin tim para politike kam në mënyrë protestuese pra në 8 vjetor. Ai ka qenë angazhimi para politik, nuk mund të mos si gjykoj pozitiv çfarë lloj proteste. Pra për mua një protestë është e bekuar në kuptimin që ruan disa parametra, të cilat nuk cenojnë rendin dhe stabilitetin. Kështu që në këtë kuptim e shikoj si një manifestim, një manifestim të po themi të shpirtit qytetar.
shumë shumë. Por ka një problem, mendoj që në rastin e organizimit të protestave në Shqipëri. Çfarë të bën për shtypin? Sidomos tek mendoj të dy partitë, të dy partitë kryesore, se partitë e tjera nuk bëjnë dot protesta jo se nuk i kanë si mënyrë menduare, por sepse nuk i organizojnë dot, se kanë pak aq pak antar sa fushin e kanë të vogël. Sa mund bëjnë një grup të vogël në një kafe, por nuk mund bëjnë ato thjesht mund të jenë parti që mbështesin krahët e zgjedhur. Mendoj që nëpërmjet protestat janë një mjet i aktivizimit politik, por protestat edhe konsumojnë shumë energji dhe shpeshherë në mënyrë të kotë. Kështu që duhet pasparësisht në protestë, pra një parti e madhe që ka struktura të fuqishme, nuk duhet që ti harxhoj kotë energjitë antarësisë vetë, duke i detyruar, duke zvarritur në për protestat të vazhdushme. Kjo protest, po them që kishte kuptim, nuk e kam në këtë rasin e protestat, kishte një kuptim, sepse në një farë mënyre opozita donte të shprete, kjo më tepër se protest antiqeveritar është një protest që opozita të shprete faktin që unë jam këtu. Kam, një testim, do të thosha? Kam pasur një testim. Një testim i saj, një testim, më tepër se një testim i vetvetes, ishte një testim i qeverisë, ishte një testim i vetvetes. Do më thënë që unë e ruaj aftësinë për të reaguar, i kam pasur si demi, që jemi akoma opozitë fort, që forcë politike që mbledhim njerëz të tjerë, dhe në këtë kuptim kjo tregoj sepse partia demokratike tashmë është strukturë historike. Mm-hmm. Pra nuk është një strukturë që mund të shkërmoqë të shpejt. Por për te kësaj, e kalojmë të fakt, domethënë që dakord, opozita tregon që është, që ekziston, dhe bën shumë mirë që tregon sepse është domosdoshme. Problemi është tek mënyra se si janë konceptuar protestat deri tash. Janë konsumuar shumë energji sepse janë bërë protesta jo që qytetarët të shprehin angazhimin e tyre. Mm-hmm. Ose që qytetarët të shprehin qëndrimet e tyre në raport me qeverinë. Por protestat në Shqipëri janë reminiscenca të sistemit komunist. Që do thotë, janë si seanca ose si rituale të adhurimit të liderit. Mm-hmm. Lideri shqiptar, megjithëse praktikisht asnjë nuk ka qenë. Pra protesta mund t'i konsiderojmë si një organizim i adhurimit që shkon si një lloj proteste më tepër se organizime të brendshme të strukturave të shoqërisë. Në Shqipëri janë dëshmi të populizmit të partive politike. Populizmi i partive politike buron nga populizmi i. Pra nuk kemi shkëputur akoma nga ky mentalitet. Absolutisht. Dhe në këtë kuptim, për shembull, organizimi i protestave në mënyrë që është i bëti pa motivuar, vetëm sa i shpenzon kot energjinë. Dhe normalisht gjitha energjitë e një formacioni opozitar duan përqendruar në maksimalizimin e numrit të opozitarëve në një vend. Protestat krijon kohezion, pra e bëjnë të fort një trup opozitar, por nuk shtojnë. Nuk është se vetëm kur janë shumë masive, si thënë, shtojnë në votues. Mm-hmm. Në këtë kuptim, si forme komunikimit politik, megjithëse janë të domosdoshme, por janë vetëm njëra nga format e komunikimit politik, pra nuk edhe të aktivitetit politik. Dhe duhen përdorur me shumë kujdes, sepse vërtet që ti mund të krijosh një trup, pra një kohezion të trupës tënde politike dhe elektorale. Por nëse ngelesh vetëm me trupin e aktivizuar në protestë, automatikisht nuk vjen kurrë në pushtet. Dhe kësaj duhet i ruhet Partia Demokratike. Megjithatë, ajo që bën përshtypje deri tani ka edhe protesta që janë tërësisht qytetarët, shoqëri civile, siç është ajo armëve kimike. Por megjithatë bën përshtypje që gjithmonë është politika ajo që e tërheq në protest popullin. Protesta armëve kimike. Pra populli asnjëherë nuk e ka vullnetin e tij të lirë për të qenë një iniciator, do me thonë, i të drejtave dhe qoftë edhe i detyrimeve të ti. Në rrasin e armëve, mbetje armëve kimike, po që sësi, ishte një organizim që s'kishtë një fare kërëcishme politike, pavërsi se politika përpishet për herë të parë në historinë politike Shqipërisë, kemi një organizim, që nuk buron nga strukturat politike, por që buron nga strukturat shoqërore. Kjo për falë rrjeteve sociale dhe
sistemi politik duhet ta kuptoj atë që ka ndodhur në rast. Po ka një konkurent të fortë të politika sepse mund ta quajmë një forcë të re politike. Absolutisht, kjo është problemi që rrjetet sociale janë thyrë gati si një forcë re politike. Janë shndruar që trondit shoqëria. Një forcë re politike dhe konkurrencë sistemi politik. Por mos që u japin goditjet jashtëzakonisht e forta siç ndodhi në Itali me rastin e lëvizjes së 5 Stelle të Pepe Grillos, i cili thjesht nëpërmjet të rrjeteve sociale arriti që të krijojë një trup parlamentare krejt diverse, se ndjek situatën në Itali. Ndjek, po. Janë një trup opozitare e krejt po themi pluriforme me individ që nuk kanë lidhje fare me strukturat politike. Në departament kanë përfunduar anvisa, postier, njerëz thjesht, njerëz krejt normal, dhe kjo ka trënditur sistemin politik. Pse ka ndodhur kjo? Sepse ka një sistem demokratik i ka disa valvula shkarkimi. Pra në çështë sistemi politik nuk reflekton atë që fermenton qytetarët, atëherë gjenden këto forma dhe kur bashkohet një element teknologjik siç janë i zhvillimeve teknologjike, siç janë po themi mediat e reja, me një nevojë shoqërore, atëherë krijohet një masë reaguese që zhvlerëson sistemin politik. Në rastin e mbetjeve ndodhi kjo. Meqense sistemi politik ishte i korruptuar në një farë mënyre në raport me çështjen, ishte kompromentuar. Pse? Sepse majoranca e kishte premtuar atë për shkak se të marrdhënieve me të mira që ka me faktorin ndërkombëtar. Opozita nuk e kundërshtonte dot fort pikërisht gjithashtu për shkak të kësaj, se nuk donte të hynte në konflikt me faktorin ndërkombëtar. Dhe duke qenë se ne jemi një vend i vogël ku faktori ndërkombëtar ka ndikim shumë madh, dhe që është në një farë mënyrë është edhe një lloj garancie e sistemit të jashtëm e sistemit demokratik. Atëherë, meqenëse nuk kishte reagim, atëherë reaguan njerëzit sepse sistemi politik ishte i komprometuar në raport me çështën. E kuptoj. Se folëm për këto lëvizjet e reja, gjithsesi ato shërbejnë në një farë mënyrë si katalizator, por gjithsesi në fund nuk mund të jenë një forcë politike me një program të qartë, sepse edhe lëvizja 5 Stelle krijoi një krizë, sepse nuk arriti dot merrte një pozicion të qartë të saj, me një program të qartë të saj, dhe krijoi, do të thoshim edhe atë lloj krize. Në krimin e qeverisë që zgjati derisa në një farë mënyrë mori ujë. Rasti i lëvizjes. Pra, ka dhe disa lëvizje që shërbejnë thjesht si katalizator dhe kaq, deri këtu. Rasti i lëvizjes Grillos tregon që ajo trondis sistemin, por nuk krijoi një alternativë sistemi. Nuk krijoi alternativë. Pra, ti mund ta vesh në diskutim sistemin, problemi është nuk e zëvendëson sistemin deri në moment që nuk krijon alternativën e sistemit. Kështu që nuk ka, madje thuhet që angazhimi në rrjetet sociale i dekurojnë pjesëmarrjen politike. Sepse njerëzit duke marr pjesë në këto komunikime së rrjeteve sociale e quajnë veten të shprehur dhe nuk shkon tek shpeshherë këto ndikon që njeriu mos shkojë të votojë fare sepse mendon krijon një realitet virtual politik si krijon një realitet të vetin, po. Të vetin virtual dhe i duket sikur realizohet aty dhe nuk shkon, nuk e di që sistemi jashtë funksionon edhe për atë, pra sistemi politik që i përfshin edhe ato. Dhe në këtë kuptim në një mënyrë ka mendime që pjesëmarrja angazhimin në rrjetet sociale shndrohet në një lloj mos angazhimi politik real. Ajo çfarë bën përshtypje Mark, edhe ndoshta kjo ta konsiderojmë si të fundit për ta mbyllur këtë diskutim interesant vërtet që po flasim për në fakt për vetë mjedisin politik shqiptar. Është çështja tek programet e partive. Ndonjëherë sikur ka një lloj paqartësie, nuk arrim të kuptojmë që kemi të bëjmë me një të djathtë dhe me një të majtë të majtë. Shpeshherë ndonjëherë shohim një të majtë të djathtë dhe një të djathtë të majtë. Deri edhe në momentet e protestave tek kërkesat që ato shtrojnë dhe alternativat që hedhin, kemi përplasje programesh. Si e shpjegon këtë? Gati kjo është kthyer si një fenomen. Pra nuk kemi një përcaktim të qartë krahësh. Nuk kemi një përcaktim të qartë. Sepse kjo mendoj lidhet
përveç të tjerë, sepse nuk është vetëm, nuk ka vetëm një arsye, lidhet me kulturën politike. Në vitet 90, në momentin që ndryshoi sistemi, kishim një lloj ristrukturimi të jetës politike. Nëpërmjet formacioneve politike, ku të majtë edhe djatha. Parësisht se njerëzit e zonë politikisht të pozicionoheshin majtë asa për djatha. Kultura atyre përgjithshme dhe kultura atyre politike ishte e majtë. Dhe mbetet. Sepse vini nga një sistemi. Dhe mbetet aktualisht e majtë. Kështu që nuk mund të kesh formacione të djatha me kulturë të majtë dhe po themi, mendoj që kjo ka sjell përshtjellimin dhe pra nuk kemi një ndarje të tipit mbi bazën një sistemi vlerash. Ndarja ka qenë vetëm raport me regjimin, kuptimin, regjimi ka qenë, kush ka qenë i angazhuar me regjimin, apo kush ka qenë i përsekutuar nga regjimi. Jashtë kësaj nuk kemi një ndarje të qartë të politike. Pastaj, normalisht ka ndodhur edhe një tjetër, duhet pas parasysh që ne na është dashur që të bëjmë reforma, të reformojmë gjithë sistemin, të gjitha po themi sektorët. Dhe kjo ka sjell normalisht reformimi ka qenë për duhet shkaluar nga një ekonomi socialiste e centralizuar në një ekonomi kapitaliste dhe ekonomi tregu. Për këtë arsye edhe formacionet majtë u është dashur të bëjnë politika të djathta. Kështu që kjo ka sjell përshtyllimin e dytë. Mos vjen dorë edhe nga angazhimi i individëve. Kultura politike para, angazhimi rastësor i individëve. Individëve, e the bukur rastësor. Ndjehem mirë këtu, po shkoj këtu, ndjehem ka. Po shkoj këtu se kam mik. Ka pas një shpërndarje në 90, nuk ka pas një zëdhje të vetë. Angazhimi politik është kthyer, është tamam si ajo në ekonomi, ofertë kërkesë. Në 90 do të pas përsërisësh edhe kjo, përveç po them shtresës për sulmtuar dhe njerëz të goditur nga regjimi. Dhe studentëve dhe po themi një elite për ndryshimin e sistemit ishin edhe një pjesë të majtës, të cilët ishin zhgënjur dhe ishin kishin shqetësime për sistemin sepse u kishte shkatruar jetën e përditshme. Dhe në këtë kuptim dhe shikonin si një sistem që nuk funksiononte. Pra, kishte edhe shumë të majtë, të cilët u kaluan me formacionet e djatha, pikërisht për shkak të një vetdije politike që ky sistem nuk funksionon, hajde ta shkatrojmë. Në një farë mënyrë të vetme që i rezistuan, që qëndruan në mënyrë të sinqert me sistemin që realisht i përfaqësonte, ishin ata që quheshin vullnetarët e Enverit. Disa tjetër pasaj në përmjet një kapërcimi politik dhe hipokrizijet madhe politik u shpërnda në performacionet, të cilat politikët cilat të gjitha shpalëshin si po themi kundërshtare të regjimit. Edhe Partia Socialiste u reformua shumë shpejt dhe u shpallë sikur s'kishte asnjë lidhje me regjimin. Në fakt, në trurin e secili prej tyre regjimi ishte regjimi komunist, po themi, vazhdonte të rrezatonte. Kështu që mendoj që ka ndodhur disa fenomene kësaj natyre që tash mendoj që ekziston një premisë për një konsolidim të formacioneve politike. Ajo që më bën përshtypje, sidomos në rrjetet sociale dhe në komentime të ndryshme që bëhen, sepse edhe njerëzit e zakonshëm janë kthyer në rolin e një komentatori, kuptohet, edhe ato kanë bindjet e tyre, por janë dhe njerëz plot me mendime që flasin, paraqesin madje edhe alternativa. Por ajo që më bën përshtypje, kanë një lloj janë dyshues për sa i takon klasës politike sepse mendojnë që nuk janë shkëputur nga e kaluara. Po mendoj që edhe mendon vërtet kështu, meqense e ke prekur konkretisht politikën në marr. Mendoj që klasa politike pa, nuk i është shkëputur të kaluarës. Absolutisht është pjesën më të madhe nuk është një reminiscencë e kaluarës. Edhe kur duhet pas parasysh se nuk është totalisht fajtyre sepse edhe kur nuk duan që të reflektojnë të kaluarën, e kaluara reflekton tek ata, domethënë është në formimin e tyre është mënyra të menduar dhe perceptimi i botës është e tyre është po themi komuniste. Dhe pavarësisht se kalimi ndryshimi sistemit i ka censuruar dhe nuk shprehen, i ka shputur në mënyrë arbitrare lidhjet e trurit shqiptarëve me regjimin. Ato lidhje vazhdojnë, pra nuk është shumë, është pothuajse shumë don shumë kohë në një shoqëri që është bombarduar nga propaganda
një propaganda që fuqishme si propaganda komuniste. Propaganda komuniste ka qenë totale, ka qenë edhe më totale se propaganda fashiste. Dhe do duhet pas kohsa që është bombarduar që të po themi të aktivizohet se vend ato substancë. Mirë, Marku është çliruar për shemb. Po ne kemi qenë e para, shiko, mendoj që ne e kemi kap, e kemi qenë brez, po themi që në 90 kemi qenë brez se nuk kishim një formim politik. Thjesht ishim student, kishim pasionin e letërsisë, kishim të se nuk kishim ishim në fazën e formimit, në fazën e formimit të nxënjes. Dhe faza e formimit na ka kapur në fazën kur vetë shoqëria shqiptare kishte filluar ta vinte në dyshim. Regjimin komunist. Pra, nga 86... Kujtohet që shumë lëndë që bënim jenë për këture lëndëve ka qënë hyrja në shkencën e letërsisë, mua më kujtohet atëra pedagoge ka qënë Delina Fico. Pra. Edhe vetë ajo ishte dyshuse, së thoshte kjo lëndë, nuk është lëndë, si temi, krejtësisht. Dhe ne disfutonim shumë atër. Jashtë politikës, ishte goxha e politizuar. Dhe ne disfutonim dhe ne nuk e pranonim atë. Dhe pra, jemi brez se... Kemi qënë me fatë, me fatë, sinqerisht. Sepse, po themi, formimin tonë kemi pas periudhën e vënjes në dyshim të sistemit që po themi që në cilin ne kishim lindur dhe kjo ka bërë që në një farë mënyrë ne të mos jemi të politizuar. Pastaj varet edhe nga ku ke bazën e formimit. Për shembull, deri në atë periudhë unë kam lexuar kryesisht letërsi deri në 90-të. Dhe si gjithë ne, e kishim literaturën, kishim formacion bazë dhe kryesisht letërsi klasike botërore, ku duan autorët e mëdhej. Në këtë kuptim nuk është se kishim një formim politik që ne të kishim një mendim konsoliduar politik. Mendimin politik kemi filluar ta fitojmë. Është dhe një çik natyrale kjo dhuntia e oratorisë. Marke, ke pasur qysh student gjithmonë ka spikatur Nuk e di, çështja e oratorisë kësaj është për të diskutuar, po më pëlqen në kuptimin të shprehem, dhe kjo pasaj ndoshta reflekton dhe... Mark, ndjehesh më mirë me xhaketën e qytetarit privat, apo... Pse jo... Me dyshim je që mund ta riveshësh përsëri xhaketën e njeriut politik, njeriut partiak. Ndjehem shumë mirë. Domethënë e ke marrur përkohësisht gati për ta veshur përsëri. Në fakt nuk kam ndier, unë jam ndiem shumë mirë kështu, absolutisht nuk unë e kuptoj zgjemi. Prajsat. Por ndiem mirë edhe jam ndier, nuk kam ndier keq edhe sa kam qenë në politikë, sepse disa kam funksionuar në, po themi, duke qenë mirë me veten. Dhe me kjo më ka krijuar disa probleme me formacionin politik ku kam qenë, por gjithsesi më ka krijuar një lloj marrëdhënie të mirë me veten. Ndjeshi po jashtuar? Jo. Ja fare, nuk ashtu që e shikoj si unë e dija që po të shpreheshem në Partinë Demokratike, ashtu si ishte konceptuar Partia Demokratike deri në po themi deri para i takon 6 muajve. Praktikisht mund të normalisht mosia për të menjanuar ishte shumë e madhe. Të e dija, sepse kisha njohje shumë mirë për Partinë Demokratike dhe megjithatë aty e shikoja si funksionojnë gjërat. Por kjo ishte zgjedhje, pra ideja ishte që të konformohesh totalisht dhe të bësh bashkëpërgjegjës me disa, po themi, apo të zgjedhësh të shprehësh dhe të kesh edhe pasojat. Pasojat mund të kesh shumë pasoja në thojzë, se nuk shikoj që njëri të ketë pasoja, si pasoja që se pasoja e një individi për një veprim që bën, është të qenit i lirë dhe qenit, po themi, në profesionin e vetë dhe njëtën e vetë normalë, mendoj që kjo është një pasoj që është fatë, jo pasoj. Mirë Mark, unë të falenderoj për sandam, gjithsesi u gëzoni një reputacion shumë mirë është, dhe kjo më bënë që një farë në kjo ishte edhe një zgjedhje. Unë e referojnë pak edhe opinionit, përpiqem si edhe ato njerës të cilët mendimet e tyre pëlqehen tek opinioni publik, kanë kriju një loj besushmërie. Të falenderoj për sandam bashk, ne do të shkëputemi për disa momente, sepse do t'jetë shtypi ditës, ne do të ndjekim së bashku me Markun duke shijuar kafen, pas pak do t'kemi një tjetër të ftuar, do t'kemi zvëndës ministrin e mbrojtjes, do t'flasim për një tjetër çështje. We'll be right back.
sapo kam mbritur i ftuari im që do të flasim për një çështje, do të flasim për mbrojtjen detare. Kam ftuar zëvendës ministrin, ka ardhur shumë sportiv, edhe mënyra se si erdhi shumë natyrale. Madje edhe më tha, "Faleminderit për kafe, se vërtet nuk e kam pirë." Mirë, kënaqësi, ndajmë një kafe pune, do ta konsideroj. Qofër juve, qofër ne, sepse edhe ne sot kemi ditë pastrimi. Pastrojmë segmentin e kapshticës, që fillon nga dogana e kapshticës. Aty ka vajtur zonja Kovelli, ministrja, për të gjendur nga afër. Dhe mua më ngarkoj detyrë që të vija këtu te juve. Mirë, falenderoj, sepse edhe kjo është pjesë e punës, apo jo? Absolutisht, po marrë dhe me publikun dhe transparenca. Jep një shumë rëndësi medias. Më pëlqen kjo? Kam idenë që e majta i ka dhe një gjithmonë rëndësi medias. Edhe vetë kryeministri ka qenë njeri i medias, unë kam qenë njeri i medias. Kështu që besoj se është një ndër qeverit e cila gjithashtu marrëdhënit me publikun i ka ndër kryesoret, komunikimin e saja, dhe ndjeshmërit e publikut i ka pjesë të qeverisës vetë, si që të argohet dhe rasti fundit i armëve kimike. Po. Syriane që pësoj në këto 23 vjetë, ose më mirë, le do themi 73 vjetë të fundit nuk ka pasur pra, qeverime të ndjeshme. Këve përnë që të argohet që, dhe me thonë, kjo veprim tregoi që qeveria ishte e ndjeshme ndaj zyrit të publikut, qoftë duke marrë Kosovën para aleatëve të saj. Mund ta konsiderojmë që mori edhe një mësim të vogël. Jo, nuk është mësim. Publiku, le të shpresojmë, unë nuk shpresoj në fakt. Nga kontaktet kam bindjen që shumë njerëz, ajo që shpeshherë John Kennedy e quante shumica e hekurt, e heshtur, nuk ishte dakord me gjitha këto veprime dhe sot një pjesë e madhe e popullatës janë bindur që ato veprime ishin vetëm një histeri, një pjesë të popullsisë të asaj që dilte në përsheshe. Unë kam bindjen që është edhe një pjesë ka ndorë veprimet e shërbime sekrete të vendeve jo dëshamirëse ndaj nesh, edhe jo aleatë të NATO-s, ku një pjesë e popullsisë sra qorazi e... Këto janë të vërtetuara apo thjesht hipoteza? Jo, nuk janë hipoteza, janë të dhëna në përmjet të tretë dhe të dhëna të tërthorta. Nuk do shumë mund edhe mend për të kuptuar se kujt i shërbente ai veprim në atë moment. Nuk i shërbente as Shqipërisë, nuk i shërbente as aleatit tonë të Bashkuarët e Bashkuara të Amerikës. Por gjithsesi, qeveria e majtë tregoi një në mënyrë të pashëmbull një ndjeshmëri ndaj publikut dhe i mori parasysh kërkesat e tyre. Mirë, tani të ndalim pak te kjo çështje e rëndësishme. Ju pak më përpara, domethënë pak koka, që keni inauguruar radarët, sistemin e radarëve, që për 3 vjet ka qenë pothuajse sistemi krejt i verbuar. Pra për 3 vjet bregdeti shqiptar ka qenë i verbuar në një farë mënyre. Do të thonë pala shqiptare një syqor, ndërka që fqinjët ishin gjithmonë në vëzhgim. Ja kishte lënë detin trafikantëve. Kuptohet nga një qeveri që kishte ndaluar lundrimin e mjeteve dëtare, do më thënë kishte gjetur në mënyrën më primitive. Qeveria e shkuar kishte gjetur në mënyrën më primitive, mënyrën më haxhiqamiliste për të ndaluar trafikun në thonjëzën, le të themi, sepse edhe aty mendoj që ka një lloj dashakeqësi ndaj turizmit shqiptar, ndaj raportit me detin që ka populli shqiptar. Dhe mos harojmë që qeveria që ndaloi mjetet lundruese, varkat, jahtet etj. Dhe nuk i kushtonte rëndësi përveç se sepse një pjesë atyre ishin njerëz që nuk dinin mirë as notin. Nuk i kushtoi rëndësi sepse kishte brenda dhe afera financiare, të cilat duken nga fakti që sot ato radar u në punë me gjysmën e shumës që. Ja, prandaj thash, ta marrim pak hap pas hapi, për ta kapim ngjarjen hap pas hapi, është interesante për t'i dhënë dhe një informacion publikut për të kuptuar se si funksionon përgjithësi shteti në çdo kohë. Pra, prej 3 vjetësh kontrolli detar ishte i vërbuar, pra sistemi vëzhgimit hapësirës detare nuk funksiononte, ndërka që ishte bërë një tender.
por një tender që gjente mos marrëveshje. Nuk dua të hy në holsi. Midis ministrisë dhe bazës detare, sepse shuma thuaj që ishte shumë e konsiderueshme. Nuk dua të hy në holsi të tilla sepse edhe publiku nuk interesojnë. Mjafton të thuhet që nga 800 milion lekë të vjetra u riparuan për rreth 400 milion lekë të vjetra u vënë në punë. Kaq që mjafton publikut për të kuptuar domethënë diferencën që kishte impenjimi qeveritar i sotëm. Dhe çfarë do të thotë kur impenjohet politika? Dhe harin e bënë me pak lekë. Dhe se ku do shkonin këto 400 milion lekë të tjera? Ku do venin këto 400 milion lekë të tjera? Por dua të them që kryesoria është ana politike e radarëve. Neve ishim një vend i NATO-s të cilit kishim një vëzhgim tetar, i cili fillon nga ana politike, lejohet trafiku i qenieve njerëzore. Dhe qeniet njerëzore sot nuk janë më shqiptarët që trafikojnë lëvizin nëpër botë pa pasur nevojë për vizë. Jo vetëm qeniet njerëzore, por edhe lëndët narkotike. Do vizët ato. Por janë, është një trafik i pasër i krimit të organizuar në shkallë ndërkombëtare, sepse janë të huaj nga Siria, nga vendet që janë në kriza, dhe e kanë Shqipërinë sigur. Ky është momenti i parë. Momenti i dytë është trafiku i lëndëve narkotike. Me vendosjen e radarëve, shpresojmë që të presim një pjesë të rrugëve të trafikimit të lëndëve narkotike në mënyrë që të dekurajohet edhe prodhimi i tyre këtu në vend. Dhe e treta, të shpoaj e rëndësishme e cila kishte lidhje me ligjin e parë që thashë ndaloheshin mjetet motorike detare, mjetet lëndruese motorike detare, është kërkimi dhe shpëtimi të operacionet që ngjuan usharake, quhen search and rescue, kërkim dhe shpëtim. Dhe këtu bëhet fjalë për anije, jahte, barka të vogla, të cilat kanë humbur në det, kanë pësuar defekt dhe ti nuk je në gjendje të identifikosh pa pasur radar, në mënyrë që roja bregdetare të shkojë të shpëtoj. Pa. Në këto moment, ne kemi edhe një aset të tillë. Po 3 vjet janë shumë. Si ka mundësi të lihet kaq gjatë? Kam idenë që mbi të gjitha thash janë dy ana psikologjike. Berisha pambarësisht se noton të 2 orë not e konsideron të govat detin, dhe nuk e dinte që deti ka dhe ca ligje dhe ca rregulla të tjera, dhe duheshin edhe radarët. Dhe e dyta, unë them, nuk e kam ndjekur nga afër çështjen anën teknike se si u prokurua tenderi për këto radar, por them që ka brenda një pjesë madhe korruptive, një të harisht i vësh në punë me gjusë me shmimit, dhe me thëmë është dhe, dhe në duke të qarë që këtu ka bje erë mishëdhije, ka një diçka që nuk ishte... Qëfar arritët me këtë shumë të përgjusmuar? Vërë punë radarët, neve të pika ujtë të stotë, kemi pasur një pikë vëzhgimi, për gjithë vlonjatët e kanë parasysh ku është një qendër e forcave armatore sa kalon tunelin e ujit të ftohtë. Është një pikë shumë e bukur. Ku kishim një ndër vendodhjet e sistemeve tona të vëzhgimit detar, i cili nuk punonte. Ku merrnin rrogën 16 veta dhe të 16 veta vëzhgonin me sy të lirë me një dylbi të ngjitur mes kosht të luftës dytë botërore. Po, unë kam shkuar rastësisht për inspektim dhe... A komike kjo? Dhe jam patar që... Unë shërbim do shta si jo subjekt fare. Për... Nuk është komike fare. Nuk është komike fare, ishin 16 veta që rinin aty për të vëzhguar në gjirin e Vlorës, ja la kur i lejon të dita, që ishte pa shi ose pa mjegu, që me ato dylbin e ngjitur me skoqë, unë kam një dy dylbin më të mira që mi kanë falur, dhe ju thashë që do t'ja vijap njërë nga këto dylbin, po falë zotit të vendosën radarët, shikoni në sy dhe të shikoj komunikimin që bëhem me celular, merte në celular, ky merte atë pikën që ishte në diku ande nga Zvërneci, dhe i thoshe që shiko se pas që janë një, i thoshe, e shikon edhe ti po e shikoj, thoshte, e mirë, ta shënojmë. Do të thënë, mendoj që zogu ishte në pushtet më serios. Kemi filluar të bëjmë një punë të afrohemi standardeve të NATO-s aty ku, do të thënë, të shkojmë aty ku na kërkojnë, të jemi të pak në partner serios në të drejtime dhe të jemi, të afrohemi në teknologi. Mirë.
Më vjen vërtet për të qeshur pak ta mendosh, domethënë që ti jemi pjesë e NATO-s edhe të arrim të, domethënë, të jemi larg disa standardeve. Kjo po edhe ndodh. Kjo është pak komike, por ka brenda edhe një lloj drame në një farë mënyrë nëse neve jemi një vend që na pranua në NATO mbi të gjitha për shkak të pozicionit ton gjeostrategjik. Mhm. Ana ka favorizuar edhe vetë pozita gjeografike, mendon? Absolutisht. Nuk e kemi merituar. Absolutisht. Merituar në sensin e standardeve që mund të kemi plotësuar, edhe pse rrugës standardet neve po të negligjuar që kemi plotësuar në vitin 2007 neve harritëm që 2% të GDP-s aq sa e kërkon NATO-a e ishte në dispozicion të ushtrisë, pastaj filloi alokimi i shumës ra në mënyrë dramatike deri në 1.13% kur kemi sot dhe neve duhet të lajmë edhe borxhet e prapambetura që na lajmë mami. Që bëri tenderat, lidhi kontrata dhe ne tash duhet të paguajmë paratë e tenderave të tij qesharak. Na duhet të plotësojmë gjithë gropat, por mendoj që aseti jon kryesor për në NATO, momentalisht dhe kjo është një fat që e kemi janë ushtarakët ta, të cilët janë e gjithmonë djemë të jashtë zakonshëm, me judo uoja, me akademitë më varuar e jashtë, me një sjellje, një qa, unë tje isha kur erdi kontingenti Eagle 7 nga Kandahari, ishin 50 djemë që nuk i kishin parë prej 7 muajsh familjet e tyre, dhe në momentin që unë vajta për të ruajtur protokollin, ata duhet të rreshtoheshin dhe të më paraqisnin forcën. Nuk ju afruan familjeve të tyre një disiplinë e hekur. Dhe atasheu ushtarak amerikan që ishte afër me, kishte, i cili edhe ai vetë ka qenë dy herë në Afganistan, kishte një konsiderat jashtëzakonshëm për trupat ta. Dhe ky është një aset i jonë jashtëzakonshëm. Mirë, kjo ka ardhur në kohë, kam përshtypje, në? Nuk është se... Pa tjetër ka ardhur në kohë, po ky është... Të duhet ta pranojmë, dhe më të në shumë përparësi që... Ky është aseti madh që kemi neve dhe është mendoj, hynë atë bindjen e ushtarakëve shqiptarë që duhet të jenë pjesë e NATO-s. Ata bindë të tyren, kusuri, mbetet ta bëjë qeveria. Dhe kjo qeveri është mobilizuar totalisht në këtë moment ngushtice financiare, të harrim standardet e NATO-s, pra vum në punë sistemin e radarve, jemi duke punuar të vendosim të bëjmë batalionin e dytë të motorizuar të këmësorisë, i cili si duke fjalë e vogël, po kushton një djalë e gjysmë, duke filluar nga armatimi që duhet ju heqim kallanshët e famshëm dhe t'ju japim armatim të standardeve të NATO-s, i cili kërkon pastaj municionin, sepse armatimi është një pjesë, po municioni kushton një djalë e gjysmë vete, pastaj duhet t'ju japim makinat e blinduara ku një makinë e blinduar vetëm si karkas kushton $1,200,000, plus që ato makina duhen armatosur me armatime me sensor, pra janë shpenzime të jashtëzakonshme, por neve shpresojmë që t'i harrim brenda këtij mandati dhe të vim ta qasemi dhe nga ana logjistike me standarde. Jemi qasur deri tashti ku jemi? Sa moderne është ushtria jonë? Di të them të që nëse në 2013, në 23 qershor nuk do të kishte ndryshuar kau politik, Shqipëria sot do ishte një vend i ngrirë si antar i NATO-s. Qesharake kishë filluar dhe Shqipëria. Sepse ushtria ishte keq përdorur, standardet e saj po degradonin ditë ditës. E keq përdorur ku? Për të folur më konkretisht. Keq përdorur politikisht. Ushtria u keq përdorur politikisht. Boll të kujtojmë skenën kur Berisha bashkë me imamin shkonin dhe mblidhin usharakët dhe ju tregonin për grushtin fantomatik të shtetit, një palë demonstruese. Në Ukrainë u vran 100 vetë, u plagosën 500 dhe askush nuk foli për grusht shteti. Këtu një mendje fantaksur thoshte që pati grusht shteti dhe shkoi te Mek për të parë besnikërinë e ushtrisë. Është keq përdorur ushtria, e kemi parë të gjithë procesin e Gërdecit, sepse djali i kryeministrit ka qenë një njeri që ka gërvëlisur të gjitha punët, por në burg po shkojnë ushtarakët. Burg shkojnë ushtarakët dhe janë shfrëndarë si zogjtë e korvit. Pse? Sepse nën presionet e politikës të djalit të Fatmir Mediut, i cili sot ligjëron në parlament, e bën ushtrin Lesh Arapi, duke i humbur, duke ja përdhosur dinjitetin, duke i detyruar ushtarakët të hedhin firma për atë gjë që bën në Gërdec, dhe unë sot jam
merë me demontimin e hotspotëve. Hotspotëve janë zonat e nxehta, duke filluar nga ato kimike, të mbetjeve kimike dhe deri te predat e paplasura. Gërdesi akoma kërkon një djallë gjysmë lek nga neve, nga ato, nga ai buxhet fakir që na ka lënë. Neve akoma do paguajmë në për të pastruar Gërdesin, për ta bonifikuar, për të bërë jetueshëm, që të mund të shkojnë kalamajt dhe mos ju plasin ndonjë bombë ose prerë siç u plasin në fushkruj përpara. Për këto organizuan dhe tabelën e tavolinën e donatorëve në mënyrë të na japin disa para që të pastrojnë këto zonë. Ndalemi pak tek firma. Ngacmove me këtë hedhje të firmave në përgjithësi, jo vetëm në institucionin tuaj, por kudo, domethënë, lidhje me tenderat, me gjithçka, domethënë, gjitha akte do të thosha. Mendoj që është një vullnet i lirë apo i shtrënguar? S'ma mërmëndja që dikush e hedh firmën se është i shtrënguar, i vje diçka në kokë. Absolutisht, po të duash. Të gjitha firmat hidhen në vullnet e lirë, mendoj. Absolutisht, jo, se nuk do kush e hedh një firmë të tillë, e merr një lloj përgjegjësie apo... Për t'i bërë presione, një njeriu që merr 500.000 lekë rrok, që ka gruan pa punë, që ka dy kalamaj për të... Po nuk e mendojnë pasojat, se në fund fundit gjithmonë... Ja që si menduan që do shfutoni, nuk do ndodhte. Kjo është, por është gjithmonë, domethënë, problemi është nëse ti e përdos ushtaragun, nëse ti i merr dinjitetin, nëse e lën në kushte financiare skandaloze, nëse bën atë që bëri Berisha, që ushtarët merrin 300.000 lekë rrok dhe 80.000 lekë kompensim ushqimor dhe ti u heq edhe kompensimin ushqimor të njohur me ligj, kjo qeveri e ktheu prapë. Atëherë ku ka dinjitet një njeri me 300.000 lekë rrok? E dini që një general me një hyrje merr 800.000 lekë rrok? Një general që neve e çojmë në mes të natës e fusim deri në gryk në ujë, e çojmë në 12 natës, si themi, në mes të shiut e borës, merr helikopterin e shkoi futu nëpër grykat e maleve të Shqipërisë, e ka rënë një furgon ose një. Këta njerëz paguhen në mënyrë skandaloze. Pse? Dhe këta janë. Çfarë do të bëjë qeveria juaj aktualisht për këtë kontingjent? Absolutisht janë në një proces për e para punës për rikthimin e dinjitetit. Që mos ju shkoj këtyre generalve njëri dhe të bëj presion për hedhjen e firmave. Fëmijët e klasës politike të sotme nuk duken më në dyert e ministrive dhe as kanë firma avokature për të marrë, për të shuar klientët e tyre që të fitojnë tenderat e ushtrisë ose të ministrisë ekonomisë etj. Dhe jemi në një procedurë për të rishikuar gjithë legjislacionin, gjithë kuadrin ligjor. Unë personalisht jam kryetari i katër grupeve të punës për të parë që nga mënyra e drejtimit të forcave të armatosura, që nga mënyra se si këto do mbështeten financiarisht. Dhe objektivi jonë madhor është rritja e rrogave të tyre. Ne kemi një bartë jashtëzakonshme i cili edhe me neve lidhet, është skema e pensioneve. Neve 1/3 e buxhetit na e han pensionet e ish ushtarakëve. Mos harojmë se ne kemi pasur një ushtri shumë të madh, 60.000 veta. Dhe të gjithë këta kanë pasur një trup oficerësh, të gjithë duhen trajtuar financiarisht dhe kjo na krijon është një burr që na mban pak për të qenë më kompetitiv dhe më të dashur, le të themi, në kuptimin figurativ të fjalës me trupin e ushtarakëve. Po, është një procedurë që neve kemi parasysh, është synimi jonë është pikërisht kjo, të kemi mundësi të japim këtyre njerëzve dinjitet që i cili fillon që nga rroga. Nëse nuk e rrogën, nuk e dinjitet. Me që thato, mendoj që puna bëhet me eficiencë kur zgjidhen dhe njerëzit e duhur në vëndet e duhur. Mendoni që ministria juaj e ka arritur këtë kusht të rëndësishëm, do të thosha, të qeverisis? Përsa i përket anës ushtarake, ministria jonë baton disa kritere. Është lista, është përparimi në gradi cili është në bazë standardeve të NATO dhe është i fiksuar. Një oficer e ka të shumë të qartë sa vite i duhen për të kaluar nga një grad dhe tjetra, sa kurse i duhet të bëjë, çfarë gjuhë duhet të di, dhe këto janë që të gjitha të certifikuar nga specialistët huaj. Kjo në një farë mënyrë ka lehtësuar punën, besoj. Absolutisht po. Janë disa standarde të vendosura nga NATO që nuk ka tolerim. Nuk ka tolerim. Kjo e bën të lehtë. Është pjesa civile. Në pjesën civile prap unë nuk jam të njerëzit që jam marrë me më tepër, do me thënë, ku shkoa në Ministri të Mbrojtjes, shkoa për anën diplomatike të fushës, po duke qënë se jam i vetëm i zëvëns ministrë më ka takuar duar në shumë gjera. Përsa i përket anës civile, është ndiqet kriteri që i aftësis, dhe kriteri dytë është kriteri mos përzirës në politikë. Kush është përzirë në politikë, do i
kush është përzier në aferat Liga do i vje? Kush ka qenë punojnë besnik i shtetit? Do rria që të do promovohet. Si arrini ta bëni këtë lloj vlerësimi? Ka standarde, Bolti është i predispozuar të shohë standarde dhe mos dëgjosh telefonatët rekomandimet që të vinë. Ka standarde, ka vlerësime të përkohshme, pastaj Shqipëria e vogël është dihet kush punon, dihet kush shkon te dyert e partive. Mirë, në fakt hapat e parë janë pozitive, të paktën po ti referohemi ngjarjes së fundit, pra sistemit radarëve që ju e vut në punë dhe në fakt nëse është i radarëve, është edhe grumbullimi plera. Jo, që, i referojmë me qënë se unë dalëm të kjo çështje dhe që më gacmoj për vetë faktin, sepse deri dje bregdetin ton e mbuloni fqinjët, e vëzhgoni fqinjët. Në momenti që ne vumë radarët, arritëm që të, si themi, fokusoni një anije e cila në bordin e saj mbante një sasi të konsiderueshme marihuane, dhe në momentin që ajo u zbulua, të gjithë sasinë e mallit e hodhi në der. Pra ja, tregoi që po pra është ajo trafiku që ta në është një mënyrë për të kontrolluar kufit dhe për të bërë sa më hermetik ndaj veprimtarive të paligjshme. Dhe aq më tepër që pala italiane ka, si themi, ka arritur të dalë edhe në një konkluzion të një vatre të trafikut të lëndëve narkotike që është zona e Puljas. Ka qenë historikisht ajo që zonë trafiku, unë kam qenë edhe diplomat në Itali, kështu që... Dhe që është frekuentuar gjatë gjithë kse kohë, dhe të themi. Dhe më thënë, trafiku ka qenë kretin lirë. Trafiku i shkon dhe nga Malizi, trafiku i shkon dhe nga Greqia vetë, trafiku i shkon edhe nga Kroacia. Unë kam qenë konsul në Puglia për një 3 vjetë dhe di shumë mirë që... Di edhe listat bileku neve nuk kryesojmë. Për listat trafikut, sa do që ditë ju duke kryesojnë zviserianët në Puglia. Për lëndët narkotike, kështu që nuk janë shqiptarët, vinë shumë brava, janë malazedët që deriboni kanë pasur në Tivarë, kanë qenë anijet e kontrabandës, anë një nuk e di ku i kanë quar, kanë qenë ca skafe super të shpejtë, super të fuqishme. Kështu që shqiptarët, pavarësisht se atyre që shërbejnë këtu ju pëlqejnë nga njerë të afrojnë problemin, sepse marrin rrogat e larta e më të tjera e tjera. Nuk është se është në një problem, gjithçka është numra. 2.700.000 shqiptarë nuk mund të shkatërrojnë tregun e përbashkët. Ministria juaj emërtohet Ministria e Mbrojtjes, por ju keni marrë tani një iniciativë dhe kjo si pasojë e vendimit të komitetit ndërministror, pra për emergjencën, pra keni hyrë në një tjetër natyrë. Pra këta ushtarak në një farë mënyre në thojza, po e them, po i shfrytëzojmë për të pastruar territorin e Shqipërisë. Pra sikur po i japim uniforma, po merë tashmë një tjetër simbolik atë të uniformës e pastruesit. Si mo ta konsiderojmë këtë? Jo e keni shumë të drejt. Mua po më kujtohet kohët ku në nëzinin me detyrim në aksion. Dhe unë jam përfaqësu si Ministrisë Mbrojtjes në Komitetin për Menaxhimin e Veturinave. Jam njeriu që kam firmosur shpalljen e gjendjes së emergjencës mjedisore. Dhe është megjithmend jo shumë, nuk të vjen mirë kur shikon ata ushtarak që kanë mbaruar. Nuk është shumë e drejtë, por që është diçka që duhet. Që kanë mbaruar akademitë e Modenës të Burgut, Angaras, etj. etj. I shikon që mbledhin plerat që neve hedhim nga dritarja. Nuk është se po kthehemi në ndërmarje të menaxhimit të plerave, është një shembull që neve po i japim publikut që kur këta njerëz të cilët janë kaq të përgatitur, po vinë apo pastrojnë veturinat që juve hidhni, dhe ky është edhe një apel që unë e bëj për vetën time që kur esni me makinë mos hidhni veturina jashtë. Është një shembull që po i japim pushtetit vendor që mos rrit të bëj e lagu se lagu është pjesë e rrugës time, së është pjesë e rrugës time. Është një shembull që po ju japim firmave të ndërtimit që kanë ndërtuar ato rrugë, sot po bërtasin që kjo qeveri pse s'po na jep 300 milionë euro që na mbeti borx Berisha dhe Berishës i rinin sus. Dhe tash i po shkon ushtria po pastron inertat që kanë lënë ata nëpër kanale. Është një shembull që po ju japim që të gjithëve me përunjësi, që neve jemi njerëzit që dim të bëjmë luftën, jemi shumë trima, dhe luftojmë aty, luftojmë në Afganistan,
ku të janë njerëz që kanë bërë 40 vjet luftë, kaq trima janë ushtarakët shqiptar, po janë edhe kaq të përvojshëm, saqë shkojnë dhe pastrojnë plerat që neve hedhim me papërgjegjshmëri nga dritarja. Zoti Hila, mund t'ju bëj një pyetje, ndoshta mund të konsiderohet pak si banale, por unë për mua pse jo, unë them që është një pyetje e rëndësishme. A paguhen këta për punën që bëjnë këta ushtarak? Jo. Për këtë punë që është jashtë, si themi, marrin rrogën e tyre, është një punë vullnetare që bëjnë. Mund ta quash vullnetare me detyrim, po të jeni e bindur që kemi mirëkuptimin atyre. Pra keni gjetur mirëkuptimin? Absolutisht po. Absolutisht po. Nuk mund të pastrohen rrugët nëse s'ke mirëkuptimin atyre. Nuk mund të kontrollosh 80 km rrugë ose nga 100 km segmente rrugore që mëna. Por ka edhe kosto shumë të mëdha për ushtrinë. Ka kosto mjetesh, ne lëvizim fadromat, lëvizim eskavatorët, i lëvizim me mjetet e transportit, lëvizim kamionët të cilët varet ti këto mbeturina, lëvizim ushtarët dhe trupin e oficerëve të cilët pastrojnë segmentet rrugore, patjetër që ka kosto për ne. Ju merrni pjesë në terren, jeni realisht në terren i aktivizuar. Momentalisht keni në terren është ministrja bashkë me gjithë hierarkinë, me shefin e shtabit përgjithshëm, me komandantin e forcës aerore, me komandantin. Pra kjo lëvizje merr udhë sot. Sot merr jetë pranë farmave. Dhe ku do ta filloni? Është java e tretë. Është java e tretë. Kemi ka marr jetë, do vazhdojë të dy javë të tjera, ai sa lejon ligji. Po. Dhe nuk ka për të vazhduar. Te nuk besoj se do vazhdojmë më tej sepse e thash, është një shembull që po japim që të vihen në punë ata që e kanë për detyrë. Ndodh në momente emergjence, se ka përdorur Italia në Napoli, qeveria italiane çoi ushtrinë në Napoli ku bllokua menaxhimin e plerave për shkaqe mafioze të kupolës së pastrimit të qytetit. Në këtu rast kemi një lloj tjetër bllokimi. Fakti që është hedhur ushtria, domethënë në një sipërmarrje të tillë, kjo tregon që Shqipëria është në një emergjencë për sa i takon dotjes? Po, besoj e konstatojmë që të gjithë që jemi në emergjencë me plerat. Kush janë vendet më vatrat më emergjente do të? Që të gjitha pa përjashtim janë. Që të gjitha pa përjashtim, po neve jemi përqendruar te rrugët kryesore ku meqense jemi në. Për shembull, cilët janë rrugët kryesore? Është aksi i Shkodrës që e bëm dy javët e javën e parë, është aksi i Kuksit që e bëm javën e dytë, është sot do jetë aksi i Korçës, i Kafshëtisës, pastaj do vazhdojmë me jugun dhe me pjesë të Bregdetit. Janë segmentet kryesore nga vinë turistë, meqense jemi në prag të sezonit turistik, po ne të gjithë të dimë që po të hysh në thellësi, anët e lumenjve janë mbushur me qese që janë hedhur në një fshat 5 km larg dhe kanë ngecur në degët e pemëve që janë vendi. Këto të gjitha duhet i bëj pushteti lokal të pastrojë. Sepse duhet ta kuptojnë që pastërtia përveç se higjienë është edhe një turist që të vjen dhe lën lekët. Unë të falenderoj vërtet zoti Hila për gjithçka që ndave në këtë mëngjes ekspres, edhe pse kafeja juaj u fto. Mund ta konsumoni, unë të falenderoj për zemërsisht. Mirë, ne do të flasim përsëri për këtë çështje, do të flasim për pastrimin, por të tjerë të ftuar. Hapësirë publicitarë. Përcollëm zëvendës ministrin e mbrojtjes dhe më vinë dy aktivistë, sepse mbetemi tek çështja e pastrimit që e prekëm pak edhe me zëvendës ministrin, sepse sot ushtria ka një lëvizje shumë të rëndësishme atë të pastrimit të territorit, por të akseve kombëtare. Ndërkaj që dy të ftuarit e mi vinë nga shoqëria civile, pikërisht nga lëvizja Green Line Albania, është Ervin Shehaj, që është edhe drejtori ekzekutiv i kësaj lëvizje, edhe është dhe do të thosha si ta konsiderojmë si shpirti i kësaj lëvizje, i kësaj organizatës tuaj, një bashkëpunëtore, si do ta perifrazoje? Sepse më bukur nuk kishë se më ta perifrazoje. Sepse pikërisht është si Baltadori që në fakt njihet edhe si njëri mediatik, kënaqësi që të kam hera e parë që jemi në kontakt drejt për drejt në një emision. Më ka pëlqyer grinta jote, sinqerisht komplimente për. Më pëlqen që
edhe njerëz të shoqërisë civile u kthehen në personazh mediatik sepse transmetojnë diçka, ë. Në fund fundit njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë mendime, kjo është e rëndësishme. Mirë, lëvizja vepron tani, po gjithmonë në lidhje me pastrimin. Ju këtë e treguat këtë shembull në një datë të rëndësishme, ka qenë data si përmarjes që u bë, si themi, mori një përmas, do të thosha, do me thënë, mbar komtare, do të thosha. Jo vetë mbar komtare, por edhe botrore. Edhe botrore. Mirë, por ne i referohemi... 22 nëntori, me të vërtet, ka qenë një ditë jashtëzakonshme për historinë e Shqipërisë, në të ajallë, mbi gjitha për vullnetarizmin. Po, për vullnetarizmin. Dhe kjo në i farë mënyrë nuk i shpëtoj edhe syri dë vëzhgues të ambasadës amerikane, sepse vetë ambasadori ju ka dhe një çmim të rëndësishëm, një trofe, cilin e do të shojmë se janë disa nga foto që unë kam piketuar nga albumi që i organizatës tuaj, më bën përshtypje, po këta janë momente, pse jo, do më thënë. Të huajt në fakt ju bën përshtypje, do më thënë, në momentin kur ne kemi si përmarje të tjera vullnetare, të huajt janë ata cilët në një farë mënyre tregojnë aktive edhe për, nga kjo pikpamja e stimulit, pra të motivimit. Si shpjegohet, kurse ne shqiptarë ndonjëherë bëjmë edhe indiferent. Stimuli është diçka mjaft e rëndësishme. Motivimi është shumë i rëndësishëm në çdo aspekt tjetër. Shumë i rëndësishëm, do të thoja, funksionon në të gjithë botën, që motivimi është diçka që ka shumë rëndësi, është një gjë që dhe ne konstatuam edhe gjatë fushatës tonë për Shqipëri, se mos me grim basturin, dhe diçka që do të thoja që ishte edhe çelësi dhe i suksesit, që pse u ngritën, u zgjuan aq shumë njerëz në 22 nëntor, ishte pikërisht sepse gjatë fushatës në Perethe, sidomos rinia, në kontaktin e parë që kishin me gjithë grupin e Grimbasit, këtë gjë shprehnin që ne kemi dëshirë. Po 147 vullnetar janë shumë. 147.000. 147.000, po e kuptoj. 147.000 janë shumë vullnetar, ëh. Pikërisht. Të tërë vullnetar. Do të thaj që pikërisht kjo pjesë e stimulimit erdhën me dëshirë. Po me dëshirë, pa dyshim. Dhe kjo ishte ajo gjë që ra në sy, që të gjithë në përrethe, në sidomos, shprehin pikërisht dëshirën për të përfshirë në diçka, por nuk kishin se si. Domethënë, prisnin diçka dhe lëvizja jon pikërisht ju solli atë që ata të kishin mundësinë të jepnin kontributin e tyre. Silva, pjesëmarrja jote aktive në këtë lloj lëvizje, çfarë të shtyu? Çfarë? Patjetër. Në fakt kjo lloj lëvizje nuk është e vetmja në Shqipëri, është një lëvizje globale për hir të vërtetës. Dhe kur ju thap në fillim që të huajt ndoshta, kjo ka të bëjë themun me kulturën kombëtare. Ne jemi pjesë e këtij mjedisi, kemi kulturën individuale, por natyrisht lëvrojmë në shoqërinë mjedisin tonë. Kështu që shqiptarët ndoshta nuk kishin nuk do thosha fjalën përgjegjshmëri, por jemi mësuar padashje gjua shkon ku bëm bëmbi, e kam përmbert të tjera. Kjo fjala fushat, sikur na çon me fushatën, gjithmonë me fushatat elektorale, me fushatat politike. Kështu që ishte hera e parë dhe mua më erdhi realisht shumë mirë për këtë vullnetarizëm shqiptar. Në fund fundit kjo lëvizje është në emër të jetës. Mm-hmm. Absolutisht, të mbash pastër mjedisin ku ti jeton, është shëndet në fund fundit. Kjo është një, si themi, një pjesëmarrje morale nga ana jote? Është, jo, unë mendoj që më tepër se sa është morale, padyshim, por është edhe një pjesëmarrje në emër të një përgjegjshmërie civile, mm-hmm, qytetare, në emër të përgjegjshmërisë për jetën time, të fëmijëve të mi dhe të njerëzve që ne duam, që na duan. Mm-hmm. Natyrisht, mjedisi sepse është gjë më e rëndësishme, është fakt sot gjithë kjo ndotje globale vjen për shkak të ndotjes së mjedisit. Kështu që letë ishte kjo nismë, më tepër do të thosha kishte element të moralit motivues, sepse u tha që kishte një vullnetarizëm shumë të madh dhe e vini tha me të drejtë, nuk kishin se si të na mbështesin. Në fakt kemi nevojë për një suport shumë të madh. Ja, kemi një telefonat, unë nuk e di nëse është telefonat që na mbështet, ka ndonjë ankesë, ka ndonjë shqetësim, po ta mirëpresim. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, nga flisni ju lutem? Vëzoj për emisionin. Faleminderit. Nga flisni ju lutem? Zonja, se kam vite që të njoh. Oh. Kënaqësi. Ishte ardhje. Mirë, të falenderoj. Se. Falenderoj për zemërsisht. Un jam nga Tirana. Nga Tirana, po. Tirana. Edhe më të rohë që vëmendjen kjo emisioni tuaj, mm-hmm, për sa i përket vullnetarizmit. Po. Ne po shikojmë që shumë shoqata vinë, bëjnë atë, si i thonë, zhurmën, por asgjë, për mendimin tim. Mm-hmm. Unë si qytetar Tiranës, nuk shikoj asgjë.
njerëzit duhet i shohin e t'i prekin këto lloj iniciativash, themun. Mm-hmm. Se dalin me një thojza, mund të më mbejnë ato para, edhe mbeten heshtje. Mm-hmm. Kjo mua më trishton, sepse ngrihen shumë shoqata të njëjta fytyra dhe kur vjen puna asgjë s'bëjnë. Po. Ju ka ndodhur për shkakut të keni marr pjesë aktive, domethënë në ndonjë nga ato shoqata që keni arritur dhe një konkluzion të tillë? Apo un jam vëzhguese jashtë? Ai e vëzhguese jashtme. Nevojë të marrum pjesë. Edhe jo, mendova mos ke fal. Un nuk kam ndërmend të marr pjesë e mos bëj asgjë. Mund të marr pjesë dhe ta bëj për qytetin tim, për njerëzit qytetarë që un më rrethojnë. Po mirë, ja marrim, i referohemi ngjarjes, lëvizjes 22 nëntorit, po, se me datat shpeshherë më ndodh që me thënë drejtën atë ditë unë nuk erdhë një diçka, bën diçka dhe kaq ngeli. Mm-hmm. Kjo duhet të jetë në vazhdimsi, mendoj unë. Jo një herë dhe kaq. Mm-hmm. Ajo duhet të jetë në vazhdimsi. Për të rinë që marrin pjesë, po ma merr mendja të rinë edhe të studiojnë, edhe të bëjnë të punë, nuk i bëjnë dot. Mm-hmm. Atë them kjo që është duhet hyjë në traditë. Duhet të jetë përheshme, domthon një herë në javë që mund ta kenë ata pushimet që mund t'i kenë, ta përkushtojnë këtë lloj gjëje. E kuptoj, po un kam për shkakun një alternativë tjetër, zonjë, i referojmë vetes si një qytetare private. Po pse duhet të organizohemi kur në fakt kjo është një çështje shumë që private, personale që fillon nga vetja. Po. Do të thotë, mos e ndot mjedisin, mos i hidh plerat nga dritarja. Po. Hidhi në ambientet, në vendet, në koshat e përcaktuar për hedhjen e mbeturinave. Pra, nëse të gjithë veprojmë kështu, nuk do të kemi një mjedis të ndotur. Bravo, kjo është më e mira. Por në këtë Tiranën tonë të dikushme ka ekzistuar kjo vajzë. Pra janë mbetje, domethënë të mbledhura në kohë. Pa përgjeshëm, kanë ardhur nga vende të ndryshme, nga qytete të ndryshme, fshata të humbura dhe nuk e dinë se është qytetërimi. Kjo është. E kuptoj. Jo, nga se unë aty ku banoj nuk mund të hedh as letrën. Mm-hmm. Tek shkallët ose ke pjesa e asaj. Po shikoj të tjerë që hedhin, edhe unë nuk bëhem police e të tjerëve. E vërtet. Se e keq kuptojnë. Edhe kthejnë një përgjigje që ndoshta më vjen keq ta dëgjoj. Mm-hmm. Jo, më ta them. Të falenderoj zonjë. Ndoshta është momenti që të fillojmë spotet publicitare të kazanëve të plerave të themi që ky objekt shërben për hedhjen e mbeturinave. Sa më shumë në ekrane të demonstrojmë kazanët e plerave, kazanët që mbledhin dotjet. Ndoshta pse jo, ndihmojmë shumë në një farë mënyre atë pjesë të, më vjen keq ta them, atë pjesë të ignorancës. Po. Mirë, unë të falenderoj zonjë për këtë telefonat, për ndërhyrjen tuaj. Faleminderit. Zonja, me të drejtë, zonja u ankua, por ka një problem në ditët e sotme. Demokracia presupozon lëvizjen e lirë dhe është drejtë negative, çdo individ të zgjidhë vendin për shkak të mirë, për fakt të mirë, po për fakt keq ama në ky diversitet kulturash, ky diversitet dhe ky polarizim dhe i kulturave ka bërë që të ketë një kolaps, do të thosha, në këtë kontekst, sepse vërtet u tha, mesazhi i parë është që ne ta fillojmë, shikoj, është një trekëndësh, jeti vetja jote, familja jote. Sigurisht. Pra, mjedisi është biznesi, është dhe shteti. Ktu është një komponent me tre halka, do të thosha, i cili absolutisht duhet funksionoj mirë. Ky zinxhir kaq i vogël. Mm-hmm. Duhet funksionoj mirë. Tash ti me të drejtë u tha, por të mos ngelet një frazë dhe një slogan. Pra dhe nuk ka ngelur, ne faktikisht me vinin e Miulur dhe të tjerët, pra do të thosha bërthama e lëvizjes, organizatorët dhe themeluesit, për të përcaktuar jo vetëm strukturat e funksionimit, po si për të gjetur strategjit. Megjithatë ngelet gjithmonë problemi financiar për hir të vërtetës. U tham me të drejtë, ka shumë organizata që kanë përthithur lekët. Unë nuk dua të them emrat përveç se s'kam të drejtë në fundit. Po besoj që ne kemi vendosur këtu, kemi një mision, dhe misioni ynë është një mision qytetar. Dhe këta e ndjenë dhe vajzat të rinj, të cilët po fusin një frymë të re në Shqipëri. Mirë, atëherë. Dhe them që kjo përgjegjësi nga anë tyre do të jetë patjetër për ta çuar deri në fund. Silva Ervin, flasi pak më, kemi një çik më konkret. Japim një dëshmi në këto momente. Mm-hmm. Në terren ndodhet gazetari Mëngjes Ekspres Besmir Metani. Lidhemi drejt për së drejti me Besin në një nga pikat e Tiranës, dhe ai të shohim. Pran vetës ka edhe dy aktivistë. Mëngjes Besi. Pas një mëngjesi të vrrosh, që kemi nisur do ta tregoj pastaj se çfarë ka ndodhur. Neve jemi spostuar nga një pikë në një tjetër, në fakt për të parë situatën në këtë pjesë të Tiranës. Jemi në 1 kilometër, kam përshtypjen, via Erore nga kryeqendra e gjithë Shqipërisë dhe jemi në një skandal natyror, do doja të theksoja. Po? Sepse vërtet është lënë për të dëshiruar, këtu është shihet nga pamje. Një masivitet
plerës, inertës, mbeturinash, një turp, domethënë për gjitha fushatat e mundshme që jemi në cilën zonë jemi tek liçeni apo? A te liçeni. Do të thotë park kombëtar, park kombëtar, me emrin park kombëtar, është turp. Ta mendosh që në këtë zonë është nuk e di ç'të them, është një katastrofë natyrore. Jam me Karolinën apo jo? Edhe thashmë Karola dhe me Lulin, të cilat janë së bashku me mua, pak më parë kemi parë një tjetër pikë jashtëzakonisht shumë të ndotur, nga e cila u spostuam për një problem që patëm. Mirëmëngjes vajza. Kaluam një mëngjes pak ndryshe sot apo jo? Do për te gjithë vullnetarizmin tuaj për të bërë pjesë në pastrimin e gjithë Shqipërisë. Haset edhe në... Vetar për të qetësuar një situatë që na doli e papritur. Si ju duket kjo zonë? A keni vënë dorë mbi këtë zonë? A është punuar në këtë pjesë të kryeqytetit? Shumë afër, 1 kilometër via ajrore nëse llogarisur me sy të jetë nga rrugët kryesore. Atëherë, ju e keni për aksionin të pastrojmë Shqipërinë në 22 nëntor që ndodhi në 2013. Atëherë është pastruar dhe në zonën e liçenit, por duke pasur parasysh që vullnetarët janë vullnetar normalisht janë të rinj, janë të moshave të ndryshme. Duhet të ketë parasysh që në këtë pjesë këtu, që janë inerte dhe që janë pishgje dherash, ata nuk mund të ndërhyjnë, sepse nuk kanë dhe mjetet e nevojshme për ta bërë këtë gjë. Nëse inerteve më shoh që ketë shumë plastike, të hedhura dokudo, të cilat duan jashtëzakonisht shumë vite, breza të tërë për të bërë prapë të the. Atëherë, edhe ky problem është, prandaj dhe do ndërmerrin dhe aksione të tjera, pra nuk është se përfundoi atë ditë në 22, atë ditë ishte vetëm fillimi që ne e kemi thënë gjithmonë, do të thotë që do ndërmerrin aksione të tjera. Këtë vit përsëri do bëhet një aksion mbar kombëtar, siç u bë, dhe mini aksione që do bëhen në zonat e Tiranës, me që Tirana është shumë e ndotur në çdo rrugë, në çdo lagje dhe sidomos në këtë pjesë ju sapo thatë, që është pjesa si thua më pjesa elitë e Tiranës. Domethënë këtu ishte një vend. Eva këtu më pranë jetojnë për disa vila tepër luksoze, njerëz të ambasadave të ndryshme, jetojnë nuk e di personalitete dhe pak metra më tutje të shkosh këtë katastrofë natyrore është nuk e di, nuk kam fjalë, domethënë vjen turp që jetoj këtu, sinqerisht. E vetmja mundësi që ne mund t'i ofrojmë publikut, Besi? Po. E vetmja mundësi që ne mund t'i ofrojmë publikut është që t'i paraqesim pamje. Dhe unë këtë ua premtoj së bashku me gazetarin Besmir Metani që her pas here ne do vëzhgojmë kryeqytetin dhe do paraqesim zonat e ndotura dhe do themi, kjo është një zonë e ndotur. Vini dorë. Kaq mund të bëj gazetaria, pastaj janë të tjerë, domethënë instanca, qoftë edhe lëvizjet vullnetare që mund të bëjnë diçka. Më fal të ndërpres, do mendosh që pak më tutje ne ishim vendosur në një pikë ku uji që derdhet aty bashkohet me urat e liçenit dhe së bashku me gjithë ndotjen dhe me ata njerëz që un tash shikoj të peshkojnë në liçen dhe të marrin ato peshqit të cilët i hanën nëpër shtëpia, tu çfarë kot të themi që pak ka kancer në smundjet më normale që kanë shqiptarët sot. Është pak absurde domethënë të jetosh në këtë vend. Të mendosh që para disa viteve ne kemi patur kryeqytetin më të gjelbëruar në të gjithë botën që ishte Tirana. E kuptoj. Besi, mund t'i bësh vajzës tjetër një pyetje në lidhje që sa ato të informuara janë për zonat e ndotura? Flasim për metropolin, meqense kanë më janë më aktiv, domethënë. Sa të informuar jeni për zonat e ndotura dhe sa ju ka ndihmuar aplikacioni që keni patur për të parë nga vetë njerëzit të sinjalizojnë probleme të tilla me ndotjen? Atëherë ne jemi të njohur me situatën me ndotjen aktuale në vendin tonë. Aplikacioni ka qenë një risi për Shqipërinë këtë vit dhe ka qenë hera e parë të cilën e kemi përdorur. Ka dhënë një ndihmës shumë të madhe sepse grupet vullnetare me Green Passin që ne shkuam në çdo qytet munduam që grupi jon vullnetar nëpërmjet këtij aplikacioni të përcaktonte gjitha këto vend grumbullime mbeturinash. Dhe kjo ka qenë vetëm kjo që ne kemi përcaktuar lokacionet për kasa në anë të trashaut aplikacionit dhe në varësi të këti aplikacionit kemi koordinuar dhe punë në aksion. Kjo ka qenë vetëm në mënyrë atë cilën ne jemi njohur me këto... Do të një mënyrë shumë e shpejt do shta për të njohur edhe nga vetë njërë dhe Besi, unë se në fakt do vazhdojmë edhe bisedën këtu dhe nuk mjafton koha, e ke parasysh dinamikën e emisionit. Me gjitha të bëj një pyetje të thjesht vajzave, pse ato kanë marrë pjesë në këto lëvizje? E bukur, më pëlqen. Pse keni marrë pjesë në këto lëvizje? Atëherë, hera e parë që unë jam njohur me këtë lëvizje ka qenë që në fillimet e krijimit të kësaj nisme. Nuk e di, dëshira e madhe për të ndihmuar në këtë situatë kaotike, dëshira për të dhënë energjinë dhe forcën që ne të rinë mbartim për ndryshimin e vendit ku ne jetojmë. Faleminderit, po për Lulin?
Atëherë, e njëjta situatë, un jam nën edhe dy fëmijëve dhe shpesh kur dil jashtë shëtitje me ata, qoftë edhe në rrugët, që kur dil janë nga dera e shtëpisë, që aty ne ndeshemi të gjithë me probleme të tilla. Dhe duke e bërë këtë shpesh herë, dhe më në çdo ditë, duke parë këtë situatë, atëherë menduam që me një grup miq duhet të bëjmë diçka. Të gjithë njerëzit ankoheshin, pra në çdo tavolinë ti mund të dëgjosh shpesh që situata është shumë e rëndë, plerat janë gjithandej. Këton por asnjë nuk merrte, nuk ndërmerrte diçka, dhe atëherë menduam, mos të rrim më duke e thënë, duke biseduar që situata është e rëndë, situata është e rëndë, se nuk ndërmarrim një aksion të tillë dhe duke u njohur dhe me lëvizjen botërore Let's Do It, menduam që ishte lëvizja më fantastike, doja të thosha, pra që ti përfshin gjithë vendin, nuk përfshin vetëm një zonë, nuk përfshin vetëm një lagje, nuk përfshin vetëm një qytet, por përfshin gjithë vendin, në këtë rast gjithë Shqipërinë, dhe kjo është një gjë shumë e madhe, sepse këtu fillon dhe ndërgjegjësimi dhe sensibilizimi, jo vetëm heqja, nëse ti arrin ti heqësh ti zhdukësh, është e pamundur. E kuptoj. Mirë, vajza, komplimente, sinqerisht komplimente për këtë iniciativë. Besi, unë të falenderoj për këtë lidhje. Do të realizojmë edhe lidhje të tjera për këtë çështje. Mirupafshim atëherë. Mirupafshim. Mirë pra. Pas kemi një telefonat. Doja të vazhdoja, por është ta presim tek këtë telefonat të fundit, sepse në fakt në fund fundit ne këtu jemi për të pritur reagimin qytetar. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e dashur. Ka flisni, lutet? Nga Franca. Ah, nga Franca. Kënaqësi, kaq larg. Faleminderit. Faleminderit juve që hyni në këtë transmetim. Atëherë, po na ndiqni, besoj, po flasim për vullnetarizmin, edhe për një çështje pak, do të thosha, shumë të ndjeshme, shumë aktuale. Madje do ta thosha çështje çika kute, do të përdorja këtë termin, sepse vërtet është emergjente. Ndotja e mjedisit. Megjithatë, ka filluar të bëhet pak e ndjeshme lëvizja qytetare ajo e vullnetarizmit në lidhje me ndotjen e ndaj ndotjes për ta pastruar, pra, në një farë mënyrë ndihmojmë, si të themi, komunitetin. Po. Po, edhe shteti edhe komuniteti do t'jenë bashkëpunim. Sigurisht. Unë e shikoj këtu në Francë, edhe shteti do t'vë disa numra telefoni që personi për shumë që hedhë diçka në rrugë, një person tjetër e shikon dhe me njëri njofton. Edhe shteti i merë masat. Unë e shikoj këtu në Francë, këtu për shumë unë ku jam, ku banoj, janë kazanat e plerave, janë të ndara. Po. Vete plastiket më vete ushqimore. Unë për shumë të ndihë një diçka për shumë shtëpiake, mua vetë komshiu të lajmëroj. Janë numrat e telefona, lajmëron që filani ka lënë për shumë një lavatrice, të ka dhani pleja. Vjen të gjobisin. E kuptoj. Edhe ajo në fakt që të bënë për shtypje zonë, të pak në të gjithë kemi kaluar eksperienca jashtë kufinve të Shqipërisë, kemi jetuar dhe një farë mënyre kur arrim të dalim dhe në konkluzione, nisemi nga ajo praktikisht që kemi parë. Në përgjithësi, shqiptarët janë shumë të rregullt jashtë kufive, vinë në vendin e tyre dhe e ndotin pa problem. Nuk e di pse vjen kjo, po unë të falenderoj për telefonatën, sinqerisht sepse nuk kemi kohë dhe më duhet të përcjell zonjë dashur, pasi do kemi mundësier tjetër. Mirë, për ta mbyllur. Është ajo që u tha, ne jemi në fund. Shiko, problemi është makro, nuk është mikro. Fillon nga e vogla dhe thjeshta për të ndërlikuar më pas. Nëse ti gjobite si qytetar sot se s'ke parkuar në rregull, s'ke nuk respekton. Po, mund të thotë sigurisht jemi pak hipokrit, ëh, se do të përdorja këtë. Pse jo? Jam dakord edhe me termin që ju përdorni. Jemi hipokrit, por më tepër le ta themi troç këtu, ne jemi të paqytetëruar, ne jemi të pakulturuar, sepse kultura jote vërtet ti mund ta kesh qytetarinë dhe kulturën, por e pesa mirë misionin që përcolli zonja këtu mesazhi, që ti vërtet i respekton si Eva, unë si Silva dhe një tjetër person. Por aman, ne nuk duhet jemi indiferent dhe themi ç'më duhet mua se ai hodhi plerat këtu ose ç'bëri komshiu. Pra duhet jemi të ndjeshëm. Absolutisht, jo vetëm të ndjeshëm, po duhet jemi reagues, pse jo dhe ndëshkues. Kështu që do fillojmë në këtë mënyrë hapin e parë. Por unë do të thoj edhe diçka që për ta mbyllur, gjithçka fillon nga vetvetja. Një eksperiencë shumë e shkurtër lidhur me aksionin. Patëm pas përfundimit të aksionit, edhe me disa miq që realisht ishin miqtë e mi, edhe dikush më thot, "Po ju pse s'erdhët të pastrononi nga lagja jonë?" Donë, ekziston edhe problemi që njerëzit ngatrohen te kjo, dhe kjo është një lëvizje qytetare që shërben mbi të gjitha. Se nuk erdhët, kur ata mund të ishin organizuar dhe ta pastronin vetë lagjën. Kjo është aksioni, domthonë për ndërgjegjësimin që gjithsesi të marrin një hap. Domthonë jo të presim nga të tjerët. Problemi kryesor këtu është që ne presim të gjithë nga të tjerët. Domthonë vërtet ne jemi një lëvizje, por dhe vetë njerëzit nuk duhet të presin thjesht që të dalin 1, 2, 3, 10 organizata të organizojnë. Duhet të jenë njerëz të parë
që të jenë të ndërgjegjshëm që mos pra, të mos prisni nga të tjerët, por ta filloni nga vetë. Atëherë ta themi të tre së bashku, vepro tani. Vepro tani. Vepro tani. Me këtë batutë dhe ne e mbyllim edhe për sot Mëngjes Express, rishihemi nesër. Mirë.